Shikues të nderuar, ju përshëndes, unë jam Andi Bora dhe ritakohemi sërish këtu në Skenë Krimi në NTV Televizion. Kemi 6 çështje për të cilat do të dalim dhe do të flasim këtë mbrëmje në pjesën e parë. Do të flasim për një vrasje, le të themi të dyfishtë, e cila ndodhi në qytetin e Durrësit, në Manz, ku u vranë dy të rinj të moshës 23 dhe 33 vjeç dhe dyshohet se konflikti ka qenë krejtësisht banal, një porosi kafe e cila nuk u bë kurrë në orën 1:45 minuta pas mesnatës së të martës. Do të shohim më shumë mbi dinamikën e ngjarjes, por dhe motivet reale të kësaj ngjarje të rëndë. Në pjesën e dytë do të flasim për përgjimet të cilat kanë dalë për sa i përket çështjes së hakmarrjes së Aurel Hoxhës, një vrasje, disa vrasje të cilat u kryen në kuadër të hakmarrjes, ku njëri fis, për shkak të vrasjes së një personi në njëri fis, u vranë pesë të tjerë nga fisi tjetër. Po ashtu do të shohim në këto përgjime se si Aurel Hoxha kërkon të ndryshohet edhe kampioni i gjakut për sa i përket krahasimit të ADN-së që do të bëjë me kufomën e gjetur të Klevis Lleshit. Sigurisht një ngjarje tërësisht dramatike, do të shohim detaje mbi këtë çështje. Në pjesën e tretë do të ndalim dhe do të flasim për faktin që tashmë familjarë të Ervis Martinajt kanë kërkuar në gjykatë që Ervis Martinaj të shpallet i zhdukur me vendim gjykate. Por përse kjo kërkesë vjen në këtë moment mbi 3 vite nga zhdukja që prej datës 9 gusht e vitit 2022 Ervis Martinajt? Do të përpiqemi të mësojmë diçka dhe të hedhim dritë mbi këtë kërkesë. Në pjesën e katërt do të flasim sigurisht për ngjarjen që ndodhi në qytetin e Elbasanit, ku u arrestua një avokat i cili u lirua 2-3 ditë më pas. Do të kuptojmë se ç'po ndodh me drejtësinë, do të shohim se si qëndrojnë raportet prokuror gjyqtar nga njëri krah dhe avokatët nga krahu tjetër. A ka korrupsion dhe, le të themi, a ka sekserizma në këtë histori? Sigurisht do përpiqemi të kuptojmë më shumë, le të themi, mbi proceset gjyqësore, por edhe mbi ligjin. Në pjesën e 5 do të ndalemi dhe do të flasim për garën e cila po zhvillohet në SPAK për të zgjedhur kreun e ri. Kush do të jetë midis katër emrave? Tashmë ka pasur, le të themi, ditët e fundit ka pasur dhe një sulm ndaj garuesit, prokurorit posaçëm Klodian Braho, por si qëndron e vërteta e sulmeve ndaj tij dhe kush është më favoriti në këtë histori dhe cilat do të jenë pra porositë e amerikanëve, SHBA-s, për trevjeçarin e ardhshëm të SPAK. Në pjesën e fundit do të ndalemi dhe do të flasim për aeroportin e Vlorës. Ç'po ndodh me koncesionin atje? Ka nisur një debat i madh publik, ligjor, mediatik, për sa i përket kësaj çështje dhe a dëmtohen qytetarët shqiptarë apo jo, sepse bëhet fjalë për interesat e shtetit shqiptar dhe xhepat tanë. Në fund të ditës janë xhepat tanë. Dëmtohemi ne nga kjo histori apo jo? Do të kuptojmë, le të themi, të gjithë ciklin e zhvillimeve ligjore mbi atë se çfarë ka ndodhur me aksione dhe koncesionin në aeroportin e Vlorës, por le të ndalemi tek pjesa e parë. Do ta nisim me vrasjen e rëndë e cila ndodhi në qytetin e Durrësit, dy të rinj të vdekur për një kafe. Ajo që ndodhi në Manzë ndoshta është e pabesueshme, ndoshta edhe vetë banorët e Manzës nuk mund të besojnë atë që kanë parë. Një kafe kërkohet pas mesnate dhe në vetëm pak çaste shikon mbi dysheme dy trupa të vdekur. Kjo është tabloja tragjike që tronditi sot Shqipërinë në orën 1:45 të mëngjesit, pas mesnatës së të martës. Pranë një karburanti, një debat tërësisht banal për një ekspres kafeje të fikur, do të prodhonte masakër. Në qendër të këtij konflikti është 33 vjeçari Flori Paluçi, 23 vjeçari Aranit Kurti, të dy banues të Manzë. Sipas hetimeve të para, gjithçka nisi brenda lokalit kur Daniel Pepa, 21 vjeç, i shoqëruar nga miku i tij Araniti, kërkoi një kafe. Përgjigja ishte që ekspresi ishte tashmë i fikur, por Danieli nisi të ofendonte kamarierin, duke këmbgulur që ta ndizte dhe të bënte kafen. Pikërisht në këtë moment ka ndërhyrë Flori Paluçi, mik i kamarierit, i cili i ka kërkuar Daniel Pepës që të ndalonte fyerjet pasi nuk kishte të drejtë, sepse kamarieri më parë ishte ulur në tavolinë me të. Pas këtij momenti gjithçka mori një tjetër rrjedhë. Nisi një konflikt verbal që më pas do të përfundonte deri në përdorimin e armëve. Sipas hetimeve, i pari që ka qëlluar është Flori Paluçi, duke lënë të vdekur Aranit Kurtin, ndërsa Daniel Pepa është kundërpërgjigjur duke vrarë Flori Paluçin. Dëshmia në kushte të rënda psikologjike e kamarierit tregon se Daniel Pepa i ka kërkuar kafe dhe ai ka thënë që ekspresi është i fikur dhe duhen disa minuta për të bërë kafenë. Por sipas dëshmisë, Pepa ka këmbgulur duke ofenduar që të ndezë ekspresin. Zyrtarisht policia e Durrësit dha një njoftim paraprak. Rreth orës 1:45 minuta të datës 22 tetor 2025 në Manzë pranë një karburanti, pas një konflikti dyshohet për motive të dobëta, kanë mbetur të vrarë me armë zjarri shtetasit Aranit Kurti, 23 vjeç, dhe Flori Paluçi, 33 vjeç, të dy banues në Manzë. Nga veprimet e para hetimore të kryera nga grupi i posaçëm hetimor dyshohet se shtetasi Flori Paluçi është vrarë me armë zjarri nga shtetasi Daniel Pepa, 21 vjeç, banues në Manzë. Ndërsa shtetasi Aranit Kurti dyshohet se është vrarë nga shtetasi Flori Paluçi. Shërbimet e policisë po vijojnë kontrollet intensive për kapjen e shtetasit Daniel Pepa. Ndërkohë një grup i posaçëm hetimor nën drejtimin e prokurorit po vijon punën në vendngjarje për zbardhjen e rrethanave, identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje dhe administrimin e çdo prove, me qëllim dokumentimin e plotë ligjor të rastit. Pas krimit, 21 vjeçari u zhduk nga vendi i ngjarjes. Policia ka shpallur në kërkim Daniel Pepën, ndërsa në komisariat u shoqëruan 7 persona, që mund të kishin dijeni për ngjarjen. Grupi hetimor ndodhet në terren duke mbledhur çdo provë që mund të zbardhë zinxhirin e saktë të kësaj përplasjeje. Ndërkohë pas vrasjes, hetuesit zbuluan një të shkuar të errët të 33 vjeçarit Flori Paluçi. Ai ishte i skeduar më parë nga autoritetet italiane për grabitje me dhunë. Në vitet 2014-2015 Paluçi ishte pjesë e një bande që terrorizonte bizneset në Sicili, duke hapur vrima në mure për të hyrë brenda natën. Ai u arrestua në 2015 dhe u cilësua nga prokurori italian si pjesë e një grupi shumë të dhunshëm me metoda brutale dhe planifikim ushtarak. Sot emri i tij është viktimë e një konflikti për një kafe në mes të natës. Mirë pra shikues të nderuar, ky ishte inserti që kisha përgatitur për sa i përket ngjarjes së rëndë që ndodhi pas mesnatës së të martës në Manzë ku për një kafe u prodhuan dy viktima për të trajtuar këtë çështje. Dhe të tjera unë kam të ftuar sonte në Skenë Krimi, avokat Gylsen Zhllima, shumë faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kolegun gazetar nga Syri Televizion Fatjon Gjinaj, shumë faleminderit Fatjon. Si dhe avokat Leonard Karajn, shumë faleminderit avokat. Fatjon ta nisim së bashku. Cila ishte dinamika e kësaj ngjarje dhe si e pe domethënë këtë këtë konflikt të prodhuar për një kafe? Një konflikt i prodhuar për një kafe, ky mbetet versioni zyrtar dhe më i besueshmi nga kontakte që kemi patur me persona që janë marrë me hetimin e kësaj ngjarje, që kanë në përbërje të tij tre persona dhe të moshave 21, 23 dhe 33 vjeç. Ajo çfarë shqetësuese është që këto mosha, disa prej tyre do duheshin të ishin në fakultet, mm -hmm. disa të tjerë duhet të ishin të angazhuar dhe të dalë në jetë takohen mes natës, një orë pas mesit natës, në një kafene në një zonë periferike të qytetit të Durrësit ose mm -hmm. rrethit të Durrësit në zonën e Manzës dhe shkrehin armët. Por nuk është vetëm pasoja e kësaj ngjarje fakti i vetëm i rëndë, është edhe fakti që këta njerëz në mes të natës, uh, kur qytetarët e zakonshëm e kanë të pamundur të qarkullojnë në punët e tyre në këtë orar, mund të kenë qenë një fatkeqësi apo një gëzim familjar për shkak të patrullave të shumta policie, këta njerëz bashkohen nga dy drejtime, dy drejtime të ndryshme dhe të dy posedojnë armë zjarri. Natyrisht armët e zjarrit janë pa leje dhe shkaktojnë një ngjarje me përmasa tepër të rënda, ndoshta nuk i është dhënë zëri i duhur kësaj ngjarje, por është një, një, një në limitet e masakrës. Mm -hmm. Sepse janë dy jetë të humbura, 23 dhe 33 vjeç. Nuk dua të përfytyroj ato pamjet e që mund të jenë ndeshur njerëz dhe dëshmitarë në atë ngjarje se çfarë ka ndodhur nga breshëria e të shtënave në një ambient publik në mes të natës për një motiv kaq banal dhe kaq të rëndomtë dhe kjo është edhe një apel dhe thirrje ndërgjegjes shoqërisë dhe të institucioneve që t'i vënë fre kësaj pune. Mm -hmm. Sepse po ikin mosha dhe profile që duhej të ishin tjetërkund në jetë dhe ndoshta të stimuluar edhe nga gjithçka që gatuhet në këtë vend, përfshirë edhe mediatikisht, mm -hmm. por sidomos institucionalisht, përballen me pasoja të tilla. Duke u ndalur shkurtimisht te dinamika e ngjarjes, futet në lokal njëri prej viktimave dhe qëllon dhe kërkon një kafe tek banakieri i lokalit. Banakieri komunikon që nuk e ofrojmë këtë shërbim për momentin, duke marrë parasysh edhe orarin e vonë, dhe ai konteston, ngrihet i riu tjetër nga tavolina dhe kërkon të Flori Palu, Flori Paluçi është që është ngritur kam përshtypjen në në këtë moment. Dhe i drejtohet shtetasit Aranit Kurti, ku i kërkon të dalin nga lokali dhe të sqarohen ku natyrisht ka ndodhur një agravim dhe është shkrehur arma nga Florian Flori Paluçi. Mm -hmm. Në këtë moment ngrihet një i ri tjetër, 21 vjeç, Daniel Pepa dhe qëllon autorin e vrasjes së Aranit Kurtit, Flori Paluçi. Mm. Dy viktima qëndrojnë në lokal bashkë me kamarierin e terrorizuar, ndërkohë që Daniel Pepa arratiset dhe nuk ka të dhëna për vendndodhjen e tij. Kjo është dinamika e asaj që ka ndodhur dhe me shumë gjasë kjo është një ngjarje që ka atë motivin që u raportua në fillim. Pra nuk mund të dyshojmë që mund të kenë pas një konflikt tjetër, ndoshta për çështje të cilat ne shpesh i lidhim me drogën, ndoshta për përplasje të tjera që të cilat pasojnë ndoshta si në rastin e Laçit për një gërvishtje makine që ndoshta mbetet për t'u verifikuar veç fakti se pse këta të rinj qarkullojnë me armë zjarri, që nuk është gjë e çuditshme në Shqipëri. Edhe fakti nëse në këtë orar të vonë, siç ka qenë mbrëmjen e kaluar në orët e para të mëngjesit, çfarë donin tre të rinj ende në një zonë provinciale, duhet thënë, si e mhm. Manzës, mm -hmm. në atë orë, dhe mundësia që mund të kenë qenë ndoshta nën efektin e diçkaje, por kjo mbetet për t'u provuar. Pavarësisht se s'ka mbetur shumë për t'u provuar se dy prej tyre kanë humbur jetën. Faleminderit. Sepse duhet shumë mm -hmm. duhet shumë guxim dhe duhet një arsye tepër e fortë për të marrë armën dhe për t'ia drejtuar dikujt tjetër dhe për t'i marrë jetën. Dhe është e çuditshme se si mund të ndodhë kjo nëse nuk ka një arsye tjetër. Është stimuluar, e kuptoj. Ëh, ndoshta dhe stimuluar, ndoshta nga droga, nga alkooli. Dikën në një veprim të tillë kaq ekstrem. Faleminderit Fatjon. Ë Nard, si e pe këtë ngjarje? Pa ndonjë kështu emocion, mm -hmm. kush e di se çfarë, sepse ne vërtet themi të mundohemi domethënë që të mos i agravojmë me deklaratat që bëjmë televizive kur dalim atë shprehjen pse kaq shoqëri e kriminalizuar jemi, po faktet na përgënjeshtrojnë, sepse në një vend ku teorikisht thuhet që janë mbi 2 milion banorë, praktikisht unë besoj domethënë që nuk nuk besoj se jemi në Shqipëri më shumë se 1.7 milion banorë dhe të prodhojë pothuajse çdo ditë krim, atëherë problemi nuk është domethënë tek një ngjarje momentale, si mundet të jetë rasti konkret, por tek një mendësi e tejskajshme e të kësaj, le të themi, e kësaj vazhd, rangu shoqëror apo e kësaj moshe e cila domethënë e përkthen çdo gjë në një çështje nderi dhe po nuk u vu nderi në nderi im në në vend atëherë pastaj kërcet pushka. Pra e thënë paksa më vulgar që jemi kthyer le të themi 100 vite më më parë ku Konica vetë e perifrazonte me katër-pesë fjali karakterin idiotesk të shqiptarit të viteve 1920, 1930. Edhe atëherësh, madje atëherësh akoma ishte më akoma më e keqe sepse atëherësh edhe në në parlament, në kuvend shkonin me me pistoleta në në brez. Shoqëria ka është ka zhvilluar në 100 vite, por duket domethënë se kemi ngelur vendnumëro për disa arsye të tjera të cilat nuk di t'i shpjegoj. Pe unë besoj variantin e parë që ngjarja mund të ketë ndodhur krejt banale, pikërisht për këtë sebepin e kafes. Ma bëj kafen ti pse s'ma bën kafen ti dhe pastaj gjelat kanë treg, kanë janë munduar të tregojnë domethënë pozitën e tyre në orën 2 të natës. A thua se kishin shumë njerëz që i kundronin edhe atyre do u binte, do u binin spaletat nga nga krahët, po logjika besoj domethënë pa hamendësuar tashmë ndoshta edhe ndonjë përdorim narkotikësh i cili në ato orë të natës është i mundshëm. Po. Është i mundshëm mm -hmm. edhe ka sjell pastaj këtë lloj masakre, po them unë domethënë, e cila në pamje të parë duket domethënë se është idioteske për nga mënyra se si, për nga shkaku për të cilën ka ka ardhur dhe ka ndodhur. Faleminderit Nard. Avokat Zhdhima, tani mund të ma komentosh pak të rinj në orën 2 pa një çerek të natës me armë vrasin njëri tjetrin. Nuk e di i nderuar a ne të dy jemi me armë në këto momente në studio apo jo, por ne në rast se do të ishim me armë do të thotë që ne kemi shkuar te tregu dhe kemi blerë një armë të paligjshme nga njerëz të cilët kanë një rrezikshmëri kriminale. Rasti i parë. Rasti i dytë është kur fëmijë të ri në këtë moshë 21, 23, 33, pa në momentin e pjekurisë tyre, Nuk mendoj se ata nuk kanë diçka të errët që nuk i shoqëron, pra i shoqëron diçka të errët, të dyshimtë. Sepse ne kur duam të marrim një armatim, marrim armatimin, e vendosim në brez dhe kemi edhe objektivin. Pra duam të marrim një hakmarrje, duam të tregojmë burrninë tonë, duam të tregojmë atë që shpesh herë dëgjohet tek shqiptarët që të vendosim në vend situatën ne me vetëgjyqësinë tonë dhe Në fund fare, çfarë prodhuam? Prodhuam viktima, se edhe autori viktimë është të një shoqërie e cila nuk emancipohet edhe një shoqërie e cila. kërkon drejtësinë në paligjshmëri. Dhe duke marrë si referencë të gjithë këtë, unë mendoj se këtu diçka tjetër fshihet në mes. Ajo nuk do të zbardhet tani në këto momente, po thjesht gjatë hetimeve besoj se prokuroria në rast se është e aftë do të dalë në një konkluzion dhe mos harrojmë faktin se pra, po aty thuaj që mund të mos jetë vetëm versioni i kafeje? Po nuk është kafe, unë nuk do ta çoj kaq shumë banale, sepse nuk është kaq banale, mund të jetë më serioze. Dhe mos harrojmë faktin se tregu aty ka shitblerje automjetesh, tregu aty ka servis, mos gaboj, ka shumë ngjarje, ka vendet ku kemi të bëjmë grumbullimin edhe mos them edhe kultivimin të drogave në atë zonë. Pra, gjatë hetimeve prokuroria që të zbardhë të vërtetën duam, jo se ne tani në këtë moment e themi që viktimat janë pjesë të një bande ose, ose janë pjesë të një loje të pistë, por ne duhet të kërkojmë nga organet hetimore të zbardhin të vërtetën dhe të shikojmë po justifikimi për të mbuluar diçka tjetër është kafja, Pra ta ulim tërësisht të nivelin e diskutimit. Mua nuk më përputhen dy element tek po. orari në qoftë se ka një përplasje mes një konflikti se njëri prej tyre rezulton me precedent penal. Po Flori Paluçi të paktën i arrestuar në në Itali. Ka, ata janë banorë të njëjtës zonë me shumë gjasë në një zonë jo shumë të madhe gjeografikisht, por edhe me popullatë njihen, ndoshta nuk njihen, nuk kanë kontakte me njëri tjetrin, por në aparencë janë persona që e kanë parë ndonjëherë njëri tjetrin dhe në nuk mendoj që një ngjarje me tentativë dhe parapërgatitje kriminale mund të ndodhte në atë orar e para punës. E dyta, nuk mendoj që një ngjarje kriminale e paramenduar mund të kishte dinamikë të tillë, sepse është vrarë personi që hyn në në kafene dhe është vrarë personi tjetër që i doli në mbrojtje kamarierit. Pra kanë mbetur viktima të dy palët. Po armët pse ju duheshin? Jo, se kjo më bën habi, domethënë në këtë orë armët përse duhen? Domethënë po është frikë të lëvizësh natën, se diçka një merak e kanë. Po kanë një merak të rinjtë që lëvizin me armë? Po normal e ke një merak sepse ne nuk jemi me armë. Po në rast se jemi me armë do të thotë kemi një frikë, kemi hijen tonë kemi edhe frikë ndonjëherë, supozojmë në rast mm -hmm. se do kesh armë. Pra ke frikë. Pra arma çfarë tregon? Nuk tregon që ti je i aftë ose je njeri i cili e, ke besim tek vetja, se po ke besim tek vetja nuk merr armë. Kur nuk ke besim tek vetja dhe kur ti mendon se je një subjekt kërcënuar nga dikush tjetër, normalisht do marrësh armën që të vetëmbrohesh. Mm. Sepse kur mbrojtjen nuk ta jep dikush që është policia e shtetit, ose ti ke bërë një pazar dhe nga ai pazar ti nuk ke bërë atë që duhet, pra korrektësinë tek pazari, do thotë që ti pret një kundërpërgjigje. Dhe kundërpërgjigja mund të mos jetë e ligjshme, do të jetë gjithmonë e paligjshme. Pra, përdorim në të njëjtën kohë edhe logjikën, por edhe atë që duhet çfarë, faktin konkret hetimor, çfarë duhet të hetojë ku janë blerë armët, pse janë blerë armët dhe çfarë do të mbronin ata, se kjo vjen edhe si pasojë e lidhjeve familjare, ë, se ata mund të mos kishin ndonjë person vetë diçka, por ata mund të kishin edhe ndonjë problem familjar, atë s'e dimë akoma. Pra gjatë hetimit do të shikojmë se si do të zhvillohet hetimi dhe do të merret me seriozitet nga ana hetimore, sepse në rast se qëndrojmë te justifikimi i kafës, besoj se do të prodhojë edhe viktima të tjera në të ardhmen. Faleminderit avokat. Sido që të jetë ngjarje të tilla kanë edhe prapavijë, kanë edhe dinamikë të mëvonshme. Që do të thotë edhe sikur ajo të jetë për motive banale, do prodhojë diçka më pas thua. Prodhon diçka. E qartë, faleminderit. Avokat shkurtimisht, je dakord me ndryshimin e Kodit Penal për ashpërsimin e armëmbajtjes pa leje? Për dënimin për armëmbajtjen pa leje? Jo, nuk jam dakord. Nuk e shpëton kjo një situatë të tillë? Po jo, fare. Fare. Në qoftë se ti merr masa drastike me çfarëdo lloj gjë kur bëhet fjalë për çështje të, të këtij rangu, ti nuk mos beson domethënë se ata po ja bëre 7 dhe do ja bësh 14 dhe ata do stepen për të marrë. Kush e merr armën në, në brez se burgu 7 vjet burg për armëmbajtje pa leje sot, është një lloj edhe 15 vjet burg. Kush e merr armën me vete, E ka marrë parasysh këtë çështjen e burgut. Sepse ka marrë parasysh që dhe mund të vrasë, mund të jetë edhe i përjetshëm. Që s'ka lidhje fare. Ai kur e mhm. mban armën e merr Kodi penal edhe për Kodi penal në po flas për në Europë tani, sepse pastaj këtu në Shqipëri është tjetër histori. Kodi penal dhe proced, kodi i procedurës penale në gjithë botën perëndimore bëhet është kod penitenciar që bëhet për t'i ardhur në ndihmë atij për të cilën, domethënë qytetarit, atij shkelësit të ligjit. Okej. Shkelësit të ligjit, e thënë më më mirë, më më qartë. Nuk është kodi penal apo kodi i procedurës penale për t'i ardhur në ndihmë prokurorit apo gjyqtarit, për ta vënë prokurorin në karrike që mos lodhet të dali nga dera. Pra është e kundërta. Kodi Penal nuk presupozon që ti të çojë sa më shumë njerëz në burg. Kodi Penal presupozon, domethënë, që të rehabilitojë një shoqëri ose ta bëjë të ndërgjegjshme një shoqëri e cila nuk do duhet të shkojë drejt një vepre penale. Dhe një për rehabilitimi i një shoqërie është që te formulimi i kodit shqip shqip dhe ky kod i ri është Google Translate. Pra as shqip shqip, 90% të neneve të kodit që është propozuar, ti Andi, me shumë respekt, nuk i kupton. Se s'i kuptojmë ne, që jemi të fushës. Se çka ka dashtë me thonë autori. Nuk i kupton fare. E pra kodi nuk bëhet për njerëzit e fushës. Bëhet për qytetarin. Duhet ta kuptojë qytetari se çfarë vepre penale mund të haset në rast se e bën një gjë të tillë. Neve nuk kemi nevojë ta kishin cituar diçka e artikuluar dhe nga kreu i shkollës magjistraturës në prezantimin që i bën një hotel në Tiranë para disa kohësh, që të ulet marzhi i dënimit ose të amnistohet prostituimi dhe të rritet vigjilenca ligjore për për shpifjen. Që do të thotë që nëse dikush bën një deklaratë ose ka indicie për diçka të caktuar, se shpesh të vërtetat e mëdha janë zbuluar përmes indicieve në këtë vend dhe ka njerëz prapa hekurave, sidomos në nivelet e korrupsionit në nivele të larta. Që janë dhënë fillimisht indicie, pastaj dhe thot thoshte zoti Rakipi që prostitucioni duke qenë se është një aktivitet që promovohet edhe në rrjetet sociale nga blogerët, mm -hmm. nga influencierët, s'e keni dëgjuar këtë? Okej, okay, okej. Okay. E ka thënë përpara disa mediave që ishin të vëmendshme. Nuk shohim ndonjë gjë që ta ashpërsojmë diçka në këtë kontekst. Ndërkohë që prostitucioni është një nga vatrat e pastrimit parave, përfitimit një herë krijimit të pasurive, pastrimit të parave dhe më pas edhe të konflikteve që ndjekin në që prodhohen. Që prodhohen. E qartë. Tani pak edhe me po, rastin e kolegut që foli. Që të kalojmë tek çështja tjetër të ezaurojmë. Po. E e kodit penal, pra mosnjohja e dispozitës nuk të përjashton nga përgjegjësia penal përveç dy rasteve, që do të thotë të kesh lajthitur totalisht dhe mos të kesh dijeni çfarë bëhet konkretisht për jetën tënde, pra të kesh çrregullime mendore totale. Kjo nënkupton. Pastaj, për sa i përket ne ashpërsimit të Kodit Penal, edhe sikur ta varim tjetrin në litar, përsëri veprat penale do të ekzistojnë sepse ka njerëz të cilët i janë të predispozuar për ta kryer një krim. Edhe e bëjnë. Pra, kjo fjalia burg burg burg, edhe kjo tjetra që duhet sa më shumë të vendosim sa më shumë maksimale të dënimit, kjo ka dështuar shoqërinë shqiptare, sepse edhe rasti që u vra gjyqtari në sallë të gjyqit, ai ka qenë gjyqtar që vendoste njerëzit në arrest në burg. Dhe ai ka qenë njeriu i drejtësisë, ai që drejtoi dorën drejt gjyqtarit, që do të thotë që është një person i cili nuk mund të konsiderohet kriminel, sepse vrasësi kishte mbaruar juridikun në Shkodër, zotëri i nderuar. Pra është një qytetar që dhe sikur ta ketë mbaruar me pesa, e ka njohurinë e ligjit. Po. Dhe fakti që ai bëhet vrasës në rastin konkret nuk është më shkaku, po është pasoja që e çoi aty. Domethënë shkaku që e çoi aty, jo pasoja që ka ndodhur. E qartë. Mirë, ë sigurisht ne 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 diskutuam këtë çështje, duket se është komplekse vetë ngjarja, armëmbajtja pa leje, çfarë prodhojnë etj me radhë dhe kodi penal. Por ne do të ndalemi tek një çështje tjetër, ë bëhet fjalë për disa përgjime që tashmë janë bërë publike për një hakmarrje e cila shkoi 5 me 1, ë ku sipas SPAK porositës i vrasjeve të 5 anëtarëve të fisit Lleshi është Aurel Hoxha. Regjia siglën dhe rikthehem për diskutim. Në një nga përgjimet e bëra publike, Aurel Hoxha komunikon nëpërmjet Sky CC me një person ende të paidentifikuar, thotë po me ja ndru gjakun, s'ka ndonjë shans, kur ta çojmë për ADN do ta marrin kampion gjaku dhe aty mund t'i manovrojmë me ndru analizat e gjakut. Këto ADN-së që i bëjnë në kafkë nuk është se e nxjerrin se kush është thjesht moshën dhe kohën e humbjes. Madje Aurel Hoxha flet që pasi shikon vështirësi për kampionët e gjakut, për ndrrimin e tyre, thotë që kampionët t'u merren oficerëve të OPGJ si do t'i dorëzonin dorazi. Dhe bëhet fjalë pikërisht për analizat e ADN-së për Klevis Lleshin, trupi i të cilit u nxor në sipërfaqe nga erozioni. Fation, tani ç'janë këto këto përgjime sepse realisht dukeshin të rënda kur shikoje kontekstin, është edhe hakmarrja vetvetiu ka qenë shumë e ashpër. Që në momentin kur u zbërthyen aplikacionet e koduara, që u vunë në dispozicion edhe të autoriteteve shqiptare nga Belgjika dhe Franca, që kanë bashkëpunuar edhe Hollanda dhe një sërë shtetesh të Bashkimit Evropian, në dosje hetimore të tilla nuk ndryshon asgjë. përveç emrave të personave që janë subjekte tashmë të ligjit. Mm -hmm. Që do të thotë për nga niveli i, i ashpërsisë, për nga tonelatat e drogës, për nga dhuna, për nga pasuritë marramendëse, mm -hmm. për nga pastrimi i parave. Domethënë ndryshojnë. Do kemi edhe një tjetër çështje të diskutojmë pas kësaj. Ndryshojnë vetëm emrat. Dhe rasti konkret është i ngjashëm, por ka një tematikë tjetër. Po flasim për zonën e Burrelit. Mm -hmm. Po flasim për një ngjarje të ndodhur në 2012, mos gaboj. Kam përshtypjen është vrasje e parë që më pas pasuan të tjerat. Në Britaninë e Madhe. Mm -hmm. E vëllait të, të Aurel Hoxhës. Djegie në makinë më pas e viktimës. Është një torturim, pastaj djegie dhe nuk është një ngjarje që lindi si ajo e, e Manzës për konflikte për ekspresin apo për kafen, por është një ngjarje që anëtarit të familjes Lleshi i kishin paktën të prodhuan hetimet në Britaninë e Madhe, i kishin zgjatur i ishte zgjatur dora për a, ta ndihmuar dhe për ta futur në skenë, pavarësisht se një skenë kriminale dhe aty një zanafilla në aktivitet kriminal. Dhe të dy ishin nga e njëjta zonë, të dy ishin të njohur dhe tradhtia ishte një veprim që ndëshkohej, edhe tradhtia me me përgjakje. Raportohet mm -hmm. që anëtarët e familjes të familjes Hoxha, njihen edhe me mbiemra të tjerë sot, uh, e kishin bërë premtimin e tyre, mm -hmm. e kishin ndërmarrë veprimin e tyre dhe SkyEcc zbulon pikërisht atë çfarë kishin përgatitur dhe atë çfarë ata kishin vendosur të bënin dhe fatkeqësisht u arrit të paktën nga sa dokumentojnë përgjimet qëllimi i tyre kriminal, por jo vetëm kriminal. Ftohtësia, kënaqësia që jepte gjakderdhja dhe tortura e njeriut vetëm për për hir të hakmarrjes është e frikshme. Është e frikshme sepse aktivitetet e biznesit të këtij shtetasi ndodhen në mes të Tiranës. E përderisa ndodhen në mes të Tiranës, ky shtetas i frekuenton. Rruga Myslym Shyri që është ndoshta nga më të njohurat në Tiranë. Ky shtetas apo shtetas të tillë janë në qarkullim tërë ditën dhe janë në mes të Tiranës. Dhe ajo çfarë e prodhoi gjithë këtë ashpërsi të fortë të anëtarëve të kësaj familje, ndaj familjes Lleshi, kush garanton që nuk mund ta prodhonte edhe në Tiranë të ndodhte ose të ndodhte edhe me një familje tjetër, edhe me një tjetër, edhe me një tjetër. Pra, sot nuk duhet të gjykojmë vetëm atë çfarë ka ndodhur, por atë çfarë mund të kishte ndodhur dhe atë çfarë mund të ndodhë në të ardhmen, sepse siç ka ndodhur në shumicën e operacioneve të prokurorisë së posaçme, janë arrestuar me të vërtetë njerëz në numër masiv, janë me qindra të arrestuar në kuadër të grupeve të strukturuara kriminale, janë mbushur kafazet dhe janë të mbushura përditë në sallat e gjyqit, por nuk shohim ato bosët, kingët, të cilët janë në shumicën e rasteve të shpallur në kërkim, sikurse rezulton edhe Aurel Hoxha. Aurel Hoxha. Që do të thotë se këta njerëz janë të lirë. Këta njerëz janë ende më të shqetësuar nga që ishin deri kur lakoheshin si autorë të dyshuar të kësaj ngjarje, tashmë ka akuzë. Dhe mund të marrin përpara gjithçka. Të paktën arrijmë në këtë konstatim nëpërmjet asaj çfarë lexojmë nga aktet hetimore. Shohim që dosjet e SPAK me vërtet godasin personazhe të tillë, por nuk shoh ndonjë strategji për të parandaluar ose për të ndërgjegjësuar ose për të frenuar elementë të tillë. Domethënë, nëse ti zbulohesh nga aplikacionet e koduara, përputhen me provat që ti arrin të grumbullosh apo dëshmive etj etj, pra krijon një dyshim të arsyeshëm që për SPAK-un është provë, Mm -hmm. Quhet fitore që ti arrin të arrës, të ngresh akuzë ndaj atij, edhe pse në disa raste dhe në shumë raste nuk ke arritur ta vendosur përpara përgjegjësisë ligjore edhe fizikisht. Në kuptim fizik ta arrestosh. Pra e quan një fitore të madhe dhe harron që këta njerëz janë ende në qarkullim, këta njerëz janë ende dominant, këta njerëz janë ende që prodhojnë e prodhojnë ngjarje. Okej, okay, faleminderit, faleminderit Fation për këtë për këtë pjesë. Ë Zhdima, mund të më thuash përse një hakmarrje e tillë nuk u parandalua, duke qenë se nis origjina nga Britania në vitin 2012, siç e citoi edhe Fationi, dhe shuhen. 5 burra të një fisi. Se pikërisht SPAK-u nuk punon, pavarësisht se kolegu juaj tha se SPAK-u ka bërë disa arritje të vogla, po duhet të kishte bërë akoma dhe më shumë aq sa kuptova, të lutem në rast se më kam gabuar të më korrigjo, por unë mendoj se SPAK-u nuk duhet të presi aplikacione që të arrijmë të kuptojmë që ka indicie që dikush ka kryer një vrasje ose shiko këtu kemi një grup kriminal ose raste të tjera. Prandaj, ajo që unë mendoj është kjo që Dështimi i SPAK-ut që të luftojë krimin e organizuar, ashtu siç e kemi thënë herë pas here, që të kapi ata të cilët janë autorë të vërtetë dhe jo ata të cilët punojnë në porosi edhe zbatojnë urdhrat e atyre që janë pak më lart. Pra do të thotë, ekzekutori është një person i cili merr një porosi, merr një urdhër edhe vazhdon edhe vepron. Pra, duke qenë se kemi një SPAK i cili do duhet të luftonte patjetër krimin e organizuar, kemi një SPAK i cili të vetmen gjë që bën është vetëm masë e sigurisë arrest në burg dhe në fund fare thotë prit derisa të presim të na sjellin disa aplikacione të huaja t'i zbardhim edhe në atë moment do bëjmë luftën kundër krimit të organizuar. Krimi i organizuar Po mirë, kjo është vetëm punë e SPAK, është Dhima, kjo është vetëm punë e SPAK apo dhe agjencive të tjera që jo, mund të kenë informacion për një jo, hakmarrje të mundshme. Unë mendoj vetëm puna e SPAK-ut, sepse në rast se ne i referohemi ligjit, SPAK-u ka një Po policinë tani pse të jetë pse s'është punë e SPAK-ut, se policinë do ta nxjerrin për të sekuestruar makinat e Po. Të them diçka, po, kur nuk kemi besim te policia e shtetit që në po, disa raste... Besimi, kur nuk kemi besim është vetëm SPAK-u, ka polici, ka struktura të jo. tjera të zbatimit të ligjit. Më fal, do të them diçka. Ka prokurori të juridiksioneve të zakonshme. Le të ketë. Do të them rastin e prokurorisë së po, po, zakonshme. Konstaton që ke grup të strukturuar kriminal. E ban aty, vendos për kompetencë. Vendos vendos ato sanitarët të OPGJ-së të pastrojnë pastrojnë provat, më kupton? Në fund fare kur e merr SPAK-u, thotë unë kaq prova gjeta dhe kaq do të çoj çështjen për në gjykim. Ky është rast konkret, pra nuk ka pse ne të themi vetëm problemin ose fajin e ka vetëm SPAK-u ose më mirë e ka vetëm policia ose ne t'i atribuojmë secilit përgjegjësinë e vet edhe ne kur kemi parë herë pas here që policia e shtetit është kapur në flagrancë duke punuar dhe bashkëpunuar me krimin e organizuar, ne nuk mund të presim një SPAK i cili të thotë prit se po presim disa gjëra që të na vijnë edhe nga jashtë shtetit. Prandaj, unë mendoj se përgjegjësia i takon vetëm SPAK-ut, se në rast se ne themi që Policia e Shtetit ose funksionarë të tjerë janë pjesë edhe bashkëpunojnë, pra funksionarët e lartë flas gjithmonë, jo punonjësit e thjeshtë të Policisë së Shtetit, bashkëpunojnë me krimin e organizuar dhe në fund fare SPAK-u vetë ka deklaruar që ne s'kemi besim tek Policia e Shtetit, atëherë ata të marrin iniciativë dhe të veprojnë dhe të punojnë dhe të dalin atje ku duhet në nivelin e duhur që të ndëshkojnë jo vetëm pra të ndëshkojnë në aspektin hetimor flas gjithmonë, të kapin prova, të evidentojnë fakte konkrete dhe jo në fund fare të prodhojnë statistika sepse në shumicën e rasteve dhe mos them 100%, të jem absolut, SPAK-u çfarë ka bërë nga 2020 deri më sot? Nuk ka goditur zotëri krimin e organizuar fare. Në rast se do zotëri ti do të godisje krimin e organizuar, unë ju them sinqerisht që sot politikbërja shqiptare do ishte e cenueshme, sepse nuk do kishte mundësi që një parti në pushtet të marrë 83 mandate, se nuk mund të marrësh 83 mandate me gjithë këtë fluks korrupsioni që një SPAK e paska bërë në mënyrë të përkryer edhe ka punuar, dhe përveç kësaj ti nuk mundesh të shikosh në video botën e krimit në aksion dhe ti të kesh një SPAK në zyrë dhe ata ti kesh në aksion në bashkëpunim me policinë e shtetit. E kuptoni pra, unë nuk jam i këtij mendimi që SPAK-u bëka hatan më të madhe, jo, SPAK-u bën një mashtrim publik që është ky, jua them faktin konkret. Këta i shpalli në kërkim një pjesë arrestoi, skandali në Belgjikë, 5 milion euro pasuri. Tani, tani ato janë statistika për SPAK-un. Gjina bëj oponencën time sot. Po jo, do të them, shiko, statistika dikush është i SPAK-ut, një për të arrestuarit, dy për lekt. Pse? Kap disa lek aty, e thotë këto janë të bandave. Kjo është, okay, kjo okay, Zhdima, kjo është njëra, kjo është njëra anë për sa i përket SPAK-ut. Nard do të ndaleshim së bashku për të bërë një analizë. A do kishte pasur mundësi që Aurel Hoxha këtë çështjen për të ndruar kampionin e gjakut të kafkës, domethënë për të bërë krahasimet e e e ADN-s, të mund ta të mund ta kryente deri në fund të korruptoheshin ekspertët mjekoligjor? Është e mundshme në Shqipëri kjo gjëja? Oh, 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 çfarë the? Ça? Mm? Sigurisht që është e mundshme më çdo gjë. Dhe nuk po tani mos e bëj domethënë mos e përgjithsoj gjë se Elisa do thoshte bëhen bëhen dhe në në Itali e në Amerikë këto gjëra. Filma. Po, sigurisht që është e mundshme, shumë e mundshme, përpara, në qoftë se kujtoj mirë, përpara një 3-4 puntatash të tjera, neve këtu kemi diskutuar për raportet e mjekoligjiorit. Që se e kujtoj mirë. Po, patjetër. Edhe unë të pata thënë aso kohe, domethënë që aso kohe, në atë emision të pata thënë që shiko, çfarë ndodh te mjekësia ligjore, ti e tregoj fare qartë ndjesë, avokat vrasja, vrasja, se më shkon gjuha aty ku në fakt ku e ke profesion. jo, nuk është profesioni, po e, është ndoshta bindje e brendshme që trevjeçari Brian Spahia, po, a, ekspertiza italiane prej disa faqesh e hodhi totalisht poshtë dhe i nxirrte ekspozuar gjithçka që kishte ndodhur edhe me mjekësinë ligjore dhe me pa. Po. mjekët e spitalit pediatrik. Kam edhe një rast të tillë dhe e, e, e na ka ardhur akti i ekspertimit me emra të ndryshme, s'kishte lidhje fare me viktimën, me përmbajtje të ndryshëm, e kupton, në fund fare thoshte fajin e kanë X persona. Pra, kjo është mjekësia ligjore në Republikën e Shqipërisë. Kështu që për sa i përket pyetjes që bëre, sigurisht që mund të ndodhin dhe mua nuk më bën aspak çudi fakti domethënë që këta personazhe tentojnë të arrijnë deri në këtë lloj pikash, në këtë lloj qasje, sepse kur shikojnë domethënë që gjithçka është e mundur, atëherë pse mos e provojmë? Ça të keqe ka që ta provojnë? Ata janë futur një rruge të cilën e besojnë domethënë që është për nder e për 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 fis, si me thënë, mm -hmm. po ë historia tregoi që ata nuk e se mendojnë kaq gjatë sa që mendojmë ne, që bëjmë analiza këtu, ë. Synimi i tyre është i qartë, të mbaron filmi, ata nuk mendojnë faktin, domethënë pasojat që vuajnë domethënë në në jetët e tyre përgjatë gjithë kësaj periudhe kohore. Në raport me gjithë ngjarjen se ti the pse nuk u zbardh, pse nuk u parandalua, pse nuk u. Unë mendoj. E ëma e viktimës, Klevis Lleshit, më fal për ndërprerjen, për ta sqaruar dhe për të për ta kuptuar më qartë, ka dalë dhe ka deklaruar që dyshimet i ka pikërisht te ky konflikt midis fisit të saj edhe fisit Hoxha. Okej. Dhe tani, kush do ishte mobilizuar në këtë histori? Po mirë, dhe gjithë Shqipëria të mobilizoheshe, ata nuk do ta gjinin dot ndoshta kufomën dhe kufoma ndodh u doli në sipërfaqe për shkak të erozionit, se ndoshta s'do kishte dalë as edhe e tillë. Pra janë ca rastësira në këtë botë, se nuk dua domethënë t'i heq përgjegjësinë dikujt një institucioni apo dikujt tjetër në raport me hetimin e ngjarjes në fjalë, as dua domethënë që t'i t'i yshtem Policisë së Shtetit, Prokurorive të Juridiksionit të Përgjithshëm apo edhe SPAK-ut, duke mos i bërë as të mirë as të këqinj, unë e kisha fjalën tjetër kund. Kur ka çështje hakmarrje, hasmërire të këtij lloji, historia e shkuar dhe e afërt na ka treguar që këta njerëz nuk harrojnë. Për fat të keq. Dhe kjo është në karakteristikën, në brumosjen e e shqiptarit në vetvete më. Jemi jemi Mpleksur shumë. Mpleksur keq o burrë, ça si të ta them. Mentaliteti. Është një lloj mentaliteti që nuk shformohet ky. Ky është problematika. Dhe në qoftë se këtu ka një cen për të gjetur diçka, sipas mendimit tim është Kur SPAK-u ka arritur të hetojë dhe ka shkuar në bazë të asaj që sa raportoi edhe Gjinaj pak më parë, që e ka zbuluar nëpërmjet Sky ICC, atëherë si është e mundur më lind dyshimi mua dhe pyetja, Aurel Hoxha, se jam keq me emrat. S'ka problem, Aurel Hoxha. Aurel Hoxha arriti që të largohej. Këtu duket sikur ata të cilët janë të pikasurit e policisë, ata e marrin vesh më përpara nga të gjithë. Tani këtu duhet të fillojë problematika e një institucioni. Tek një, tek fakti domethënë që zbulohet gjithçka brenda një harku kohor shumë të vogël, kur ata fort mirë e dinë që një dosje mund ta kenë dy ose tre persona më sh, në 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 dijeninë e saj. Oficeri i policisë gjyqësore, prokurori dhe gjykata. Pra është një gjyqtar, mm -hmm. një prokuror, një prokuror dhe një OPGJ ose po them dy apo tre OPGJ, të cilët sepse varet nga nga ngarkesës që kanë. Pra, për ta zbuluar se nga ka dalë, nga ka rrjedhë informacioni dhe personi në fjalë nuk është kapur, nuk është vënë para drejtësisë, kjo është shumë e thjeshtë. Pse e marr këtë si shembull? Sepse para po, pak nuk është e thjeshtë më burri dhe Mos tha se është e po, thjeshtë. Po, unë nuk thash, unë po them një gjë tjetër. Pas ke probleme me kujtesën. Ja, po dëgjoj pra të vë te kujtesa. Sepse ta them edhe këtë dhe pastaj dil aty. Mos më ndërpret. Një koleg i imi është nën akuzë mhm. se nuk ka treguar që kujt ku i ka marrë informacionet, se SPAK-u vetë nuk e zbulonte se kush ia dha informacionet kolegu që e bëri lajm. Jo, jo, po prit se s'është aq. Po unë po flas, ti po thua që dekonspirimi ndodh kështu thua. Është një prokuror, Një gjyqtar, një oficer i policisë gjyqësore ose katër. Ëh. Uh -huh. Unë po të them që fiks këta persona mund ndryshojnë emrat, po. Kanë patur materialin që ka publikuar kolegu Qyno. Po, dhe këtë po them. Dhe. Spaku nuk gjen se cili është nga këta. Jo, nuk do të gjej, jo nuk gjen. Po nuk e di unë sa do asgjë. A, po tani unë për këtë po flas, ti ti më thua mua nuk do. Unë po them nuk do të gjej. Edhe për t'i shtuar kësaj, para ca kohësh the këtu kur jo, ishte 251 the ti, të të pa arrestuar, por që kanë marrë janë shtuar tani në mungesë. Po mirë, mirë. Se kanë ndodhur aty tre operacione të tjera. Po, po, të kërkoj ndjesë të të, të përgënjeshtrohem vetë para. Atë se kjo është shumë kështu. Pyetja që ngre këtu është, nuk është një rast. Nuk është dy, nuk është 10, nuk është 100, janë 250 e kusur. Po. Pra kjo është kthyer në normë. Dhe përderisa është statistikore, normë në normë. Tani përderisa është përkthyer në normë, këta problemin duhet ta gjejnë dhe vetja vet, institucioni e kam fjalën. Ky është problemi, sepse në qoftë se neve nxjerrim masa sigurimi për secilin nga këta persona, por këta janë duke bo banjo dielli në Dubai apo në Karaibe, atëherë është vlla Ja kemi futur kështu, si është ajo shprehja. Okej, mirë, për, për ta përmbyllur këtë pjesë ne do të ndalemi tek një tjetër çështje ditën e sotme. Familjarë të Ervis Martinajt kanë kërkuar në gjykatë që ai të shpallet i zhdukur. Ky është edhe vendimi, unë po lexoj. Shtetasi Mustafa Martinaj kërkon pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Lezhë shpalljen të zhdukur të shtetasit Ervis Martinaj, datëlindjes 6 tetor 1982, lindur në Burrel dhe banues në Fushkuqe, Patok Kurbin, kërkues Mustafa Martinaj. Zhvillima nisim bashkë. Po. Për ta kuptuar. Përse kërkon nga përse kërkon familja në këtë moment që të shpallet i zhdukur, pra ç'do thotë statusi i zhdukur? Tani kjo është dhimbje në rastin konkret, sepse një baba kërkon përpara gjykatës për fëmijën e tij ta shpalli të zhdukur. Kjo është një dhimbje familjare, kjo është një tragjedi. Por përveç kësaj, ne duhet të themi që ky është një mjet ligjor që kur familja konstaton që nuk ka më lidhje apo nuk ka komunikim me një nga pjesëtarët e familjes, i drejtohet gjykatës që të bëjë veprimet proceduriale të zhdukjes dhe në fund fare, pas një kohe të caktume, do bëjë dhe të vdekjes në rastin konkret, në rast se nuk gjen atë që duhet personin e duhur. Pra, për Martinaj në rastin konkret. Mbas sa kohësh bëhet kjo mbasi është shpallur i zhdukur? Jo, se ka një procedurë të, të gjatë këtu, mm -hmm. sepse këtu kemi të bëjmë me një person i cili dyshohet për një veprimtari kriminale. Pra gjykata nuk është se do të marrë një vendimmarrje kaq shumë të lehtë. Të jemi realist dhe do të bëjë një. E ka dhe në kërkim. Po e ka dhe në kërkim. Okej. Okay. Dhe pastaj këtu kemi të përfshirë dy procese të ndryshme, një proces është civil dhe procesi tjetër është penal. Tek kjo kërkesë është civile. Penal, po, te kjo është civilja. Unë do të shkoj tek penalja, në rast se personi është akuzuar ose është edhe dënuar, kodi jonë i procedurës penale parashikon që personi pavarësisht se mund të bësh kërkesën e zhdukjes e vdekjes së personit edhe të jetë edhe i vdekur, në kodin tonë procedurial penal ekziston fjalia ringjallja, se kur ai person ringjallet, Pra, do të dënohet, pra do të ekzekutohet vendimi i tij. Kurse në rastin konkret, familja, për mendimin tim, bën atë që duhet të kishte bërë me kohë, që të kërkonte këtë procedurë. Me kohë, jo. Jo, janë me vonesë. Janë shumë me vonesë. Janë shumë me vonesë. Janë shumë me vonesë. Dy vjet, pra po ka po, ka kaluar, ka kaluar 3 4 3 vjet pak. Mm. Pak. E me shumë vonesë, por unë do të them dy gjëra. Në rast se ekziston fakti që po, në të vërtetë ata nuk kanë lidhje, nuk kanë komunikim, Nga ana njerëzore është e dhimbshme. Në rast se ata kanë një komunikim të mundshëm dhe duan të bëjnë këtë gjë, autoritetet duhet të kenë vigjilencë maksimale. E qartë. Ata bëhen bashkëpunëtorë pastaj në rastin konkret më. Kjo se ndodh kjo e dyta. E tani unë dua të bëj një unë dua të them që jo, jo. skenaret. Po jam dakord, dakord, e kuptoj. Nga ana njerëzore çfarë ndodh në procesin penal ndaj Martinajt jo, nëse Jo, do vazhdoj. Do pra, vazhdoj. Dënohet edhe i vdekur? Po do, jo, në rast. Ai s'është shpallur i vdekur. Ai nuk është shpallur akoma. Do shpallet i zhdukur. Na sqaro pra se pastaj kur të është një proces i gjatë, pas dy vitesh po, po, shpallet i po. zhdukur. Çfarë ndodh? I vdekur shpallet deri në sa? I vdekur shpallet pas 9 vitesh. Bravo. Këtu ka do të kalojë nga zhdukja. Pra deri në brenda këtij afati 9 vjetor ai mund të dënohet. Po, mund të dënohet brenda këtij afati. Edhe pse është i zhdukur. Po, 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 do të Në këtë fakt. Po do ajo do kërkesa që është bërë, po, do të shpallet, a tani pastaj është Lera. A, me pasurinë caktohet një person sipas kodit procedurës civile që po lexoja pak më herët. Me radhë varet çfarë për pasurie ka, sa buron, ka ku buron këto. Po, po thjesht po caktohet një administrator kam përshtypjen. Në fund fare, në fund fare do shpallet dhe do vendoset kërkesa edhe në fletoren zyrtare, mos gaboj, ë? Po, po, kalon në po, fletore zyrtare. Kam përshtypjen ka kaluar në fletore zyrtare. Ka kaluar, po, sepse në unë shikoj shumë të vakët dhe mendoj se duhet. Diçka në rast se ka kaluar. Kam pra, përshtypjen ka kaluar në në fletoren zyrtare. Unë pak më herët po lexoja dhe për sa i përket. Do ta lexoj, po është rasti sot lajmi, do të thotë që do ta lexoj në fletore se e ndjek vazhdimisht. Jo, jo, ka kaluar në ka kaluar, ka kaluar, ka kaluar, po ka kaluar, okay, atëherë jemi në rrugën e duhur për familjarët që të kërkojnë ato që duhet, që edhe edhe për familjarët kjo do të thotë është edhe një lehtësi, se në fund fare i thonë drejtësisë edhe i thonë organeve të ndryshme, shiko mos na hetoni më ne kot, se ne s'kemi lidhje. E kuptoj. Faleminderit Zhllima. Për të kuptuar edhe pak për pak anë ligjore, e ndihmon kjo familjen Martinaj që autoritetet të mobilizohen ndoshta më shumë avokat për të kërkuar, për të zbardhur më saktë atë se ç'ka ndodhur me Vis Martinajn? Në vetvete çfarë nënkupton në këtë moment kjo kërkesë? Tani, kërkesa është krejt normale. Okay. Tani mos biem dhe një në jo. të njëjtat histori. Është krejt normale bëhet, bëhet nga nga gjithkush në këtë vend, domethënë që kërkon. Ka nga ata që nuk e bëjnë fare këtë kërkesë, sepse janë besojnë tek truri i tyre që fëmija im nuk është gjallë më, nuk ka vdekur. Dhe ai nuk shkon fare as ta bëjë atë, e ka çështje emocionale këtë pastaj. Pra nuk është domethënë thjesht rutinë proceduriale ligjore, por bëhet çështje emocionale. Nuk do që ta pranojë me veten e vet që fëmija e tij ka vdekur dhe nuk shkon ta deklarojë, s'do ta deklarojë okay. një gjë të tillë. Nuk do ta ka raste të tilla me me dhjetra, nuk dua të them shumë. Tani, për sa i përket çështjes penale, çështja penale e Elvis Martinajt do vazhdojë të paktën them unë edhe një 6-7 vite të tjera. Në mos ndodh, Në mos ndodh, që të na dalin në Sky Encrociata në gjë tjetër, se vetëm prej këtyre, vetëm vetëm prej këtyre presim mrekullineve. Se po të presësh mrekulli nga hetimi i i, i SPAK-ut apo i organeve tona, unë këtu nuk dua fare t'i bullizoj, po po të them domethënë që besimin e kam zero. Mos kthehem këtu edhe një herë një vit më përpara të të pyes prapë ty ça u bë me Dobraçin. Kështu që ta mbyllim këtë si histori. E qartë. Ashtu. Unë besoj domethënë që nga ana procedurale penale, SPAK-u e ka për detyrim që ta hetojë këtë çështje dhe të arrijë, nëse është e mundur, të arrijë në konkluzione të tipit që a është vrarë, si është vrarë, se ndoshta kufomë nuk gjen fare, mm -hmm. po të paktën të gjejnë disa indicie, sikundër ka gjetur për njerëz të tjerë, të cilët Të paktën të krijojë një vërtetojnë një fakt. Të vërtetojnë një fakt për të mos e lënë gjënë pezull fare, pavarësisht se mund të mos dalin dot me një vendim, le të themi mm -hmm. për pushim çështjes për shkak se nuk ka as personi në fjalë nuk gjendet, as i zhdukur, as kufomë nuk gjendet në për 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 Elvis Martinin. Sa i përket pjesës familjare, nuk duhet ta ngatërrojmë. Dhe unë këtë mendim kam. Nuk dua fare t'i paragjykoj me idenë, domethënë se çka kanë ata në mendje. Ne si avokat e kemi atë dyshimin e kemi anë e punës tonë, se ne me atë punë merremi. Një, njësoj si ne gazetarët. Po, a, po, gjithsesi, nuk dua fare të shkoj tek ideja, domethënë që Elvis Martinaj është ë Është gjallë, ka ndryshuar totalisht tiparet e fytyrës, mund të jetë këtu ngjitur mes nesh, jeton krejt i qetë dhe gjithë kjo histori që neve flasim këtu dhe bëjnë familjarët është një lojë e bukur për t'i hedhur hi syve, le të themi drejtësisë. Do që ta kuptosh kështu? Po. Bëhen fiks Elisa do thoshte ka filma të bukur që bëhen në këtë lloj aspekti. Edhe diçka tjetër për krimin e organizuar. Do të ndryshohen nëse Rama vijon të qëndrojë në pushtet, paktën flas mbi bazë statistikash, jo ndonjë orientim politik apo bindje, që do të ndrohen edhe një 4-5 ministra të brendshëm derisa të jepet përgjigje po, pavarësisht afatit drejtora policie. Edhe drejtora policie. Shiko, po, krim me këtë drejtorin, shiko, më fal, pa. Po. se nuk ndodh rastësisht as kjo sipas këndvështrimit tim ky reagimi i familjes Martinaj. Me çfarë e lidh? Ka shprehur, ok, sepse unë kam dhe një pyetje. Kanë ndodhur disa operacione në në po. Durrës. Në të njëjtin qytet dhe tek të njëjtët emra që janë artikuluar. Dhe kur kanë kaluar një vit e gjysmë nga afati që ata kishin këtë drejtë ligjore për t'iu drejtuar gjykatës për ta shpallur të zhdukur, pse e bën pikërisht tani? A ka shprehur SPAK interes për të marrë dosjen që është në Lezhë? Vazhdimisht është është treguar ë është treguar që i gatshëm. I gatshëm dhe ka patur komunikime të vazhdueshme. Kjo po shqetëson kur SPAK-u është i gatshëm. Me Po tani kur s'është i gatshëm thoni pse s'është i gatshëm, kur është i gatshëm jo, është pse s'është i gatshëm. Nuk kam thënë kurrë atë gjë. Me me gjithë respektin, SPAK-u pavarësisht shumë kritikave dhe vërejtjeve që kam, dhe natyrisht po. i, i kam të përditshme, po. sepse jam në raport dhe komunikim me publikun çdo ditë. Po. Me SPAK-un nga ana tjetër në fund fare SPAK-u është një institucion kushtetues. Edhe shiko, për për hir të respektit që kam për ligjin. Jo, ma Jo, institucion kushtetues është sepse këtu ka votuar 140 burra atje, janë ata 140 burra të votuar, nuk ngritën kartonat jeshil. Po jo, një sekond. Edhe bashkia Kurbin është Edhe unë jam raportues fakti, nuk jam raportues bindjesh apo Një sekond. Nuk e marr për se nuk je zëdhënësi i SPAK-ut. Do të them diçka. Po, pra, do të më kuptosh. Nuk je zëdhënës. Po thuaj pra, po nuk je. Ndoshta ishte dy punësi ta dim pak në burr. Mos e di pa u bë. Dhe unë po sapo të them që kjo kjo lëvizje e ardhur fiks në momente kur në Durrës, Shijak dhe zona përreth Manës po deshët bëhen disa goditje ndaj disa grupeve kriminale, mm -hmm. organizata ju thotë SPAK-u, se do të rrisë. T'i rrisë. Po, do biesh dakord në fund fare me mua. Po, po s'e di. Hmm? Okej, qëndrojmë, qëndrojmë tek ajo, qëndrojmë tek ajo se për SPAK-un do kemi një temë tjetër. Kemi një temë tjetër për SPAK-un pak më vonë, Zhlima. Të lutem, të ndalem tek kjo sepse është po, çështje. Dhe ndodh që familjarët i drejtohen, i drejtohen gjykatës. Unë nuk shpjegoj dot qëndrimin, sepse Ervis Martinaj pavarësisht se ishte një eksponent që deri dje nuk përmendej në media. Nuk përmendej, shumë e vështirë. As në politike. Filloi të përmendej. Ai Rama, Berisha dhe Rama kanë përmendur, kanë përmendur. Pavarësisht, jo, Rama jo. Rama e ka përmendur me emra drejtori, drejtori i basteve, i basteve i Dim Targat, po. Po. Ë, shiko, po jo me emër. Jo me emër, okay, mirë, por që u kuptua. Dhe pavarësisht se nuk prekej nga media, nga politika, nga aktorë, nga policia, nga nga gjithkush. Ë ai kishte një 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 kishte një dëshirë të shf, të dukej, të shfaqej, të ishte i pranishëm, ta tregonte se jam. Po, jam dakord. Dhe kjo nuk më konvenon me veprimet dhe qëndrimet e mbajtura nga familjarët, që kanë ngrit edhe këto pikëpyetjet e mëdha, nëse ajo që sapo the ti pak më parë, nëse familja është dhimbje nëse për familjen kjo është dukje dhe po. nëse kjo është një kështu, kjo duhet të ngrijë po, vigjilencën, po. Po. Pra, dy me dy skenarë. Unë nuk e kuptoj dot këtë heshtjen e familjes Martinaj. Dhe me thënë të drejtën, unë nuk jam që familjar të bëjnë të japin ushqim mediatik dhe propagandistik të personave me precedent apo me histori kriminale të dalin e të mbajnë fjalime në media, por nuk sheh nuk sheh një, një qëndrim ore qoftë edhe përmes një përfaqësuesi ligjor. Për shembull, Andi, ka ndodhur vrasje në Shkodër, ka ndodhur mm -hmm. në Mirditë, ka ndodhur në Vlorë, ka ndodhur në Elbasan. Dhe në shumicën e rasteve kur lakohen për ngjarje emra konkret, del një përfaqësues edhe shpreh një qëndrim të hapur. Dhe ka ngel kaq shumë sekret do të thuash, ka një sekret nga mbrapa. Dhe duke mbajtur këtë duke vënë familjen e Martinajt në këtë heshtje që është vrastare për ata që janë kureshtarë dinë diçka, them që uh, vetëm sa e, e zmadhon atë enigmën dhe derisa të ndrohen edhe nja 4-5 drejtorë policie dhe 6-7 ministra, S'do të dihet gjë se çfarë. Okej, e fundit, okej, po, për ta përmbyllur, për ta përmbyllur. Në politikë, kemi mbajtur. Edhe në krimin e organizuar kemi dy gjëra të cilat SPAK-u merret gjithmonë. Çfarë? Perceptimi publik. Pra, është politikan, është i korruptuar. Gjithë gishtat nuk janë njësoj. Ai është i korruptuar për shkak të ndikimit mediatik apo të reklamit dhe antireklamit. Bota e krimit, po njësoj. Pra, për shkak të perceptimit publik që ai person për shkak se një dy tre katër gjëra përfshihet në disa veprimtari kriminale, përfshihet dhe dyshohet në rast se është një kryetar apo anëtar apo organizator apo ekzekutor varet vendosni çfarë të doni cilësinë e tij në një grup të strukturuar. Por unë kur shikoj që SPAK-u merret me perceptime dhe jo me fakte konkrete dhe jo në rastin e flagrancës edhe jo aty që të japi përgjigje krimit të organizuar në çdo moment. Rasti kur ka ndodhur vrasja në mes të rrugës nuk shkon vetëm prokuroria e zakonshme, shkon edhe SPAK-u. Pse? Sepse është kundër krimit të organizuar. Ti nuk e di nga se fillon krimi i organizuar. Mund të fillojë nga një kafe e thjeshtë. Edhe mund të mbarojë nga po, gjëja më e tmerrshme. Atë referon prokuroria e rrethit. Por jo, jo, ky është mashtrim publik, po, sepse kodi i procedurës jo, jo, penale po parashikon qartë. Jo, mër, jo, është jo, për SPAK. Jo, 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 tani ti po thua po që them që jo, jo, edhe një herë ta mbaroj aspektin ligjor. Do të ishte edhe aty ku ndodhi ajo ngjarja. Për të bërë ndonjë ekspertizë, ndonjë verifikim. Patjetër, patjetër. Pse? Po po çfarë? Pse? Po sepse e di çfarë organike ka më. Edhe një herë, po e di shumë mirë më. Kodin e procedurës po penale. Ti po thua ti t'i japim kompetencën. Kodin e procedurës penale. Di kush e aplikon kodin e procedurës penale? Nga më dëgjo, të lutem, mos u merr me atë mashtrim po publik se është shumë po është i tmerrshëm në publikun shqiptar. Tani nuk mund ta Kodi i procedurës penale nuk ndalon kompetencat e SPAK-ut. Po nuk i ndalon, por është e pamundur. Ma nxjerr, jo, ma nxjerr kompetencën e SPAK-ut. Nxjerr, nxjerr. Prandaj mos u fut te pjesa ligjore, të lutem vetëm këtë sepse Unë kam parë që njerëzit thonë po, SPAK-u, SPAK-u merret me korrupsionin dhe krimin e organizuar. Po. SPAK-u sipas legjislacionit procedurial penal në Republikën e Shqipërisë kufizohet për disa subjekt, por nuk kufizohet te elementi indicie për të shkuar tek prova sepse indicia është aty te kur ndodh ngjarja dhe nuk është kur vjen momenti që thotë Altin Dumani më sillni në dosjet mua këtu. Ju bëj unë jo, juve disa kallëzime. Jo, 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 një sekond. Të kuptojmë këtë gjë. Kodi i procedurës penale, po, kodi i procedurës penale parashikon qartazi që prokurori OPGJ-ja në moment kur dyshon në çdo në çdo prokuror, pse Të të kapim një rast tjetër. Kush është kontakti i parë që njoftohet nga OPGJ, oficeri i policisë? Një sekond. Kur shkon në një referenca, më referenca, nuk ka në bërë. Duhet të një edhe një herë. Çfarë thotë miratimi i ndryshimeve ligjore për kompetencat e SPAK-ut dhe ku duhet të jetë? Të lutem, kodi i procedurës penale, prokuror, iniciativë për procedurës penale parashikon subjekte të posaçëm që hetohen. Të lutem, Kodi i procedurës penale, të lutem herës tjetër do marr kodin e procedurës ta hapim këtu edhe ta bëjmë po analizë. Mirë. Edhe unë e kam shumë, e kam në kokë edhe po të them, kodi i procedurës penale nuk përjashton prokurorët që të shkojnë në grup të gatshëm dhe po i detyron se është Ore, si, si do shkosh ti? Si do shkosh ti të hetosh krimin e organizuar? Si do të hetosh? Më thuaj çfarë parashikojnë ndryshimet ligjore? Okej, OPGJ-ja i zakonshëm është i korruptuar. Prokurori është i korruptuar. Nerd, kështu. Si do ta gjesh ti rastin? Çfarë parashikojnë ndryshimet ligjore? Po, sepse të mundshme dhe nuk jep referimi referimi i kallëzimit penal. Referimi, jo të lutem, po, po, referimi i kallëzimit, jo, jo, referimi i kallëzimit penal nuk ka tregon prokurorin. Duhet pak në vendngjarje apo jo? Në një Kur ndodhin raste të tilla kriminale duhet të shkojë. Do duhet jo për prokurori SPAK-u, i posaçëm i flasim. I zakonshëm. I gatshëm. Çfarë parashikon ligji? Çdo prokuror. Çdo prokuror. Duhet të shkojë në vendngjarje. Po. Çdo prokuror. Po, e ka. Problemi është që nga reforma në drejtësi 2016-17 e këtej, pothuajse 90% e prokurorëve nuk lëvizin fare nga As i zakonshmi nuk lëviz. As i zakonshmi nuk lëviz. Asnjëri. E më thoni mua kodin. Për herë të fundit kur unë, po mirë, po bëni një pyetje. 20 aty Denela nga mjesi dhe unë do të sjellë drejtësi ata. Syri im mund të jetë shumë jallakatur, ë. Mhm. Për herë të fundit që unë kam parë. Me receta, jo më bë kallëzim thot ai tjetër. Që unë kam parë një prokuror të SPAK-ut në terren, ka qenë te vrasja e Astrit Kalajas. Po. I gjyqtarit Astrit Kalaja. Jeni i sigurt që ka qenë për verifikime si prokuror i SPAK-ut? Nuk e di. Unë pashë tre prokurorë të SPAK-ut aty. Në dijeninë time nuk kanë qenë për të kryer procedura. Po më mos ka rëndësi unë po të ça pashë. Kanë qenë si kolegë të, të Kalasë që jo, e kanë parë të obligueshme, jo, ndoshta jo, se ata ata që i pashë unë nuk kanë qenë kolegë të Kalasë. Dini të ketë ndonjë veprim prokurorisë posaçme për këtë ngjarje? Po nuk ka lidhje të të mate, ne flasim për kodin e parë prokurorët aty jeni dhe juristë or burrë. Jo, më jo, është kodi i procedurës penale. Prokurori, prokurori i Sarandë, prokurori i SPAK-ut do të shkojë në Sarandë që u vra njëri në në lokal se i tha më bëj një kafe. Po ku e din ti që nuk është krim i organizuar? Ku e din ti këtë? Sa duhet një proces të arrijë në përfundim që po pse do të keni të zyra? Çfarë po thoni? Jo, jo, këto probleme këto e kanë marrë në qafë marrë mendim vetë. Një moment. Këto kanë marrë në qafë popullin shqiptar, se interpretojnë kodin e procedurës penale se na lodhen ata të cilët paguajnë 10 milionë në muaj. Edhe po të them, edhe po them, kodi procedurë e ke aty mër te neni. Po cili? Po cili nen? Po pritë se për nen do ti tani. O, të do nen. Një moment, po patjetër, jepja Karaca dhe pastaj unë. Po. Dëgjoj një. Ti jap nenin. Më dëgjoj me kujdes. Prokurori e ka detyrim, përgjegjësi dhe detyrim të shkojë në vendngjarje. OPGJ-ja ka detyrime hetimore që ja ngarkon prokurori. Po. Okej. Dhe ku ti thua s'mund të ngrihet ai SPAK-u të shkojë në në Sarandë, e para një nuk shkon në Sarandë për këtë një ngjarje të tillë kafe, sepse shkon prokurori i rrethit. Edhe ai e lajmëro. Atë pra. Ai lajmëro, po e lajmëro. E lajmëro i zakonshëm. Prit, një moment. Mos i ka fjalitë e mia si të Po, jo, pëlqen kështu ty. thotë, Deri dhe në më nenin, thotë. Okej, një moment. Fare. Dëgjoj pra gjë. Një moment, Më neni, dëgjoj. më jep neni. Një moment, është dhimën, Prokurori lutem. Spakut Qa neni do? ka të drejtën Ata dhe kanë shkel detyrimin kodin. të shkojë në Honolulu Jo, bravo. për të gjurmuar parat dhe grupet Po po kriminale. flasim në kontekstin e të freskës, ngjarja. Jo, ndodh më ku e ngjarja, din që po, është po, pra, ngjarje dëgjoj banale tani, ajo? a, Ku e jo, din Jo, që jo, është jo, banale? jo, jo, një Ishte sekond, këtë, një po, po, sekond. është nuk- Jo, jo, ja, ja, ma përfundoj, nar, nar, të lutem përfundoj deri në fund. Një moment. Prokurori, po të them edhe një herë tjetër, e ka detyrim dhe përgjegjësi. Specifikoje kush prokuror zotri. Ah, po. Po varet nga ngjarja më burr. Varet nga ngjarja. Po që ngjarje, po që Ngjarje, një mo. ngjarje. Po kush e përcakton, si përcaktohen E ka e ka ngjarjet? përcaktuar kodi procedurës Do të penale jap- dhe jo, kodi do penal. të jap unë një Ka ngjarje. gamën e ngjarjeve të cilat, po dëgjoj tani sa nuk bëhet biseda Prit, kështu. po, Po dëgjoj. prit. K- g- Spaku ka një gamë veprash penale të cilat i ka vetëm Spaku. Po. Dhe çdo vepër tjetër penale e ka prokurori i prokurorisë përgjithshme. Kaq e thjeshtë është. Okej. Pra ministrin dhe kryetarin e bashkisë nuk mund të shkojë prokurori i rrethit ta hetojë. Do shkojë prokurori Spako. Patjetër. Ah, okay. Dhe proku ajo që po unë po mundohem të them është, prokurori Spaku dhe prokurori i çdo prokurorie duhet të lëvizin bythën nga karrigja dhe dalin nga zyra. Se krimi i organizuar nuk Kaq. bëhet me kallëzime. Sepse Kjo po është ta e thjeshtë. them edhe një herë, nuk ndodh dhe në këto 7-8 vitet e fundit me këtë drejtsinë e re, nuk duan t'ia dinë fare të lëvizin. Hiç. Ço, dhe ndodh ajo që ndodhi me kolegun ton avokatin, që ka dy ngjarje. Ose prokurori ishte një kokër debili, më fal për shprehjen, ose nuk e kontrolloi fare dosjen, se çaj kishte sjell oficeri i policisë gjyqësore dhe shkoi në në gjykat tyç. Po. Sepse dha në gjykat një provë të rreme dhe në qoftë se unë në gjykat do të thjesht se dola në kontekst tjetër tani do Do të jetë çështjen e Elbasanit. Do të jetë po. Do çështjen e po. Elbasanit. Regjia të lutem. Për diskutuar, do trajtojmë çështjen për sa i përket arrestimit të avokatit Uljan Bajrami nga një prokur nga një prokuror pra që i cili bëri kërkesën në në sallën e gjyqit gjatë zhvillimit të një seance. Të Lutem si të rikthehem për diskutim me avokat Leonard Karani, i cili sapo e nisi këtë temë. Nard, pra, sa po e ceke arrestimin e avokatit, tani po më thua që e, prokurori paraqiti një provë të rreme. Po, Ishte provë e rreme. Okej? Ishte një provë e rreme. Mhm. Dhe avokati pasi pa dosjen për të cilën shkoi për të mbrojtur klientin e tij, Po. vërejti që ngjarja sikundër ishte referuar nga organi i prokurorisë nuk rezultonte e tillë. Pra çka kishte shkruar organi i prokurorisë? Kishte shkruar që filan person i cili ishte vënë në pranga, Po. kishte kundërshtuar forcat e policisë, madje ishte zënë me forcat e policisë, mezi e kishin futur në furgon e bla bla bla, histori të tilla. Pra një histori e tillë kundërshtimi i forcave të policisë dënohet 3 vjet burg vlla. 3 vjet e lart, 3 deri në 5 është. Pra ti një person ti postis një ngjarje për të futur në burg dikë. Dhe i po i prodhon një Është provuar kjo që prokurori si e që e ka stisur, mashtro është stis u- po është video më burr. Okej. Ai- Tani ç'a ndodh me prokurorin? Më dëgjoj tani, avokatin e arrestuar. Mos e nga, mos më bëj Jo, domethënë- duhet t'i shpjegoj të gjitha këto çështje. Po ti ma thyen Mirë, shumë mar- mbarove me analizën. përgjigje për këtë. Ha. Okej, mbarove për përgjigje. Avokati, se shyqyr zotit jemi në kohën e, e internetit, më Po. ka video e, gjithandej tani. Okej. Kishte marrë videon e lokalit dhe aty dukeshe ashiqare që personi në fjalë kishte shkuar dhe ishte futur në furgonin e policisë pa bërë as edhe një lloj Kundërshtim. kundërshtimi. Okej. Ndërkohë që në letra ishte shkruar tjetër gjë. E ke Dhe parë av- të videon avokat? Unë i besoj avokatit. Okej. Jo, më fal. që Jo, ndërroj, unë i e besoj pra- avokatit. Sepse ka dy gjëra. Okej. Pse, e di pse e them këtë? Duke u nisur edhe si avokat vet. E kuptoj. Ne nuk kemi guxim të themi një gjë të kundërt, se e dim shumë mirë që shkojmë kokër plumbin burg. Po pse vetëm burgu u tremb më po? Po kush të trem këtë vonë? Ndonjëherë mua më trem. Edhe idealista. Jo, jo, mua më trem shumë burgu, do më diti. Okej. Unë unë si njeri i ligjit e kam shumë frikë ligjin. Daç me ditë, po të them një herë, unë e kam unë e kam jashtëzakonisht shumë frikë ligjin. Unë besoj edhe në Zot prandaj. Po mirë, unë po them domethënë si njeri i ligjit të burr. Në Zot mund të besojmë të gjithë. Po unë po them si njeri i ligjit, unë e kam frikë ligjin. Në rastin konkret po them ishte prodhuar. Tani ka dy arsye. Ose Pra, prokurori, mos ishte ligji nuk e bëje. po ose prokurori nuk e ka farë fare dosje, nuk e ka verifikuar më. Ja ka sjell oficeri i policisë gjyqësore, Okej. i ka prodhuar një ngjarje që nuk ekziston, ka shkuar aty, as e ka verifikuar fare, ka filluar. Po unë dyshoj që është kjo, sepse po të ishte kjo, reagimi i prokurorit nuk do të ishte i tillë. Do stepe, do thoshte prit, do tha se ndoshta ka drejt ky. Jo, ai po mbronte padrejtsinë e tij. Se po i thoshte, unë të arrestoj në vend ty, si ka Adrias Biu dikur. Edhe gjëja më skandaloze është që ah. ata që nxjerrin materialin audio e prenë diskutimin dhe debatin gjyqësor. Kush e nxori? Prokuroria. Prokuroria dhe ose gjykata. Gjykata, gjykata, gjykata ka si. Po njësoj janë ato një organ janë. Çfarë mendon? Diskutimin ku zotëria dëgjohet në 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 zërin që largohet avokatit Bajramit, që thotë, shiko të nderuar, do t'ju kallzoj penalisht Me mua do të përballeni para dyerve të drejtësisë penalisht. Po. Pra ky është kërcënimi le të themi. Ky po, zëri vjen duke u shuar tek materiali fillestar që u publikua në disa media. Tani, vetëm gjë që janë marrë mediat gjatë gjithë këtyre ditëve ishte pse tha e personalisht. Tani për ne të dy që rrimë andej nëpër ato sallat e gjyqeve, po? ai debati për mendimin tim ishte një debat intelektual e quaj unë. Pse ka dhënë keq aty? Po hajde një herë shikoje se çfarë po, debati po. Po në sallë gjyqit ku janë përdorur zhargone kështu. Po edhe janë rikthyer është ngri, është ndërprerë seanca, kanë dalë jashtë palët ose janë rikthyer po të njëjtën ditë ose të nesërmen dhe dikush nga palët ka marrë iniciativën për të shkuar për t'i thënë fal. Ne, ne mund të mos harrojmë përgjimet që dolën nga çështja Veliaj, që i thotë Dumani apo Olta mashtrues, pra ka kështu, ë. Avokatët e dinë shumë mirë që në sallë gjyqësore ka tension. Ore, gjitha ka tension. Pyetja është këtu. Avokatit, nëse jemi ne avokat, edhe mund t'i lejohet, se është pala kundërshtare. Po, ai kundërshtuese. Një gjyqtar dhe një prokuror, kundërshtues, sulmuar një avokat. Kurse prokurori vëlla, ora çka ke ti më burr? Ti ke letrat përpara. E ke futur në burg atë tjetrin aty. Mm -hmm. Po. Pse djeg miza më burr? Ti ja ke fut më atë, çka ke ti? Po. Ça halli ke? Ça halli ke, më zotëri? Ça të shqetëson ty? Diçka të shqetëson ty, ka bërë një padrejtësi. Lere këtë. Tani lere këtë. Po ti si gjyqtare ç'punë ke? Se ti je ti je mbi palët, ti je mbi palët. Ç'punë ke? Dhe prit tani se këtu e kam me merak një gjë. Se ki, kisha edhe një debat djeshëm tek një media tjetër dhe më bë një pyetje e tillë që më më ngeli merak që nuk e shpjegova dot, dua ta shpjegoj këtu. Shpjegoje. Bëhet tha pazar, tha avokatët janë kthyer në sekser. Ore. Është e dëgjuar kjo. Po dëgjoj atë është nga unë. Atëherë, okay. po. Atë, e para. Trupa e avokatëve është mbi 10 a 15.000, a 20.000. Në gjithë Shqipërinë. Gjithë Shqipërinë, nuk e di. Është Tru... Po, është në 13600. Nuk e di fiks, okay, nuk e di. Okay, trupa, trupa e prokurorëve dhe gjyqtarëve nuk i kalon 800 a 900. Okej. Okay. Efektiv, nuk i kalon kaq. Pra, raporti është shumë i madh. Dhe raporti te 800-sja për të gjetur korrupt, të korruptuar dhe te raporti te 8000-sja për të gjetur korruptuar, ku është? 13, ku është probabiliteti më i lartë të gjesh tek ku janë 13000. Okej, e para, e dyta. Kur ti thua bëjmë sekser ose bëjmë pazar? Ore, me kë? Me kë e bëjmë ne? Sepse ka shitës, ka dhe blerës. Po, prokurori dhe gjyqtari. Prit pra, prit pra. Po Ilir Meta, po dëgjoni më një herë ta mbaroj. Ilir Meta, pyetje me kë e bëj. Me prokurorin dhe gjyqtarin e bën avokat. Po me pa po avokat Ilir Meta është në akuzë se bënte korrupsion. Po duro. Prit ta shpjegoj të mos të lutem, desha të shpjegoj këtë gjë. Kur thonë njerëzit që dalin aty thotë avokatët janë sekserë sepse korruptojnë se bëjnë kështu. Me kë e bëjmë ne? Me kë avokat? Po po prit, pa prit, këtë do të shpjegoj. Se mu bëre mos si si Po ma kthen përgjigjen o burr me prokurorin e gjyqtarin. Të lutem, ma kthen përgjigjen me kë? Shpjegoje se e kishe merak. Ore po a do e qepësh që të flas? Po s'mund ta qepun, po nuk e shpjegove dhe i bie po, gjatë. Bie i shkurt o vlla, me kë e bëni korrupsionin? Po e shpjegoj, ta kisha thënë 10 herë deri tani. Jepi. Po të them një tjetër, ku ka pazar ka blerës dhe shitës. Në qoftë se ne jemi shitës, blerës kush është? O prokurori ose është gjyqtari. Po mund të mos konsumohet vepra penale, mund të mos arrihet qëllimi kriminal. Dhe e dyta, prapë ndërpren. Vazhdo. Pas keni fiksim. Vazhdo. Dhe e dyta, jo pa qëllim në kodin penal, korrupsioni pasiv dënohet më shumë se korrupsioni aktiv. Në qoftë se unë jap dhe ti merr, ti dënohesh më shumë se sa unë. Pra ti si prokuror mm -hmm. dhe si gjyqtar dënohesh më shumë se sa unë, o zotëri i nderuar. Tani pyetja e tjetër pas kësaj. Më thuaj ti mua një prokuror apo një gjyqtar gjatë gjithë kësaj periudhe kohë, që kanë çuar njëri tjetrin në burg se ti më dhe lek mua apo unë i dhash lek atij. Avokat, po, po prokuror gjyqtar. Sepse këta janë një korracë aq e fortë. Gjyqtar, SPAK-u i ka arrestuar. Unë po flas me njëri tjetrin ti vazhdon akoma apo le le. Sa më ke më pa gjë për le SPAK-u le. Ke edhe Zajgën, ke edhe Zajgën, ke Pajtime Fetaun. Po ça? Ke Edmond si e ka i prokuror Xhevahir Litën. Po, ke, kupton janë një sërë, është ai i Vlorës, ish prokurori. Përgjigje, më. Po. Kthej përgjigje. Po, okay. Po s'bëra pyetje që të më kthesh. Po ja për këto treja. Po, për këto tre raste që dhe. Pajtime Fetaun e kanë nxjerr media. Është kok turku e medias. Po. Një. Dhe është totalisht e bërë nga spa, nga stopi dhe bravo i qoftë. Mm -hmm. Një. Këta dy tjetë, ai Xhevahir Lita ka qenë skaj e Kroçati, se po që për të nuk e kishin nxjerrë sa për sa të ishte jeta. Sa të jetonte ai. Edhe avokatët nëpër çatra kanë dalë, se s'kanë dalë. Po jo, pra s'është kështu. Pse mo? Po nuk është. Po mos ndalim Ja ku e ke arma të traga që isha e tjetër dhe dhe me nuk është ashtu, janë kapur. Në Sky ka dalë. Janë, po jo, jo, janë kapur dhe me para në dorë duke e dhënë pala. Ja marr parat, nuk është kështu. Mirë, avokat, ajo që unë po thoja, ajo që unë po mundohesha të thosha, këta me njëri tjetrin e ruajnë aq shumë vjedhjen që i bëjnë me njëri tjetrin. Po. Vjedhjen, a janë aq shumë aq shumë stallar, po. sa prandaj ajo gjyqtarja e mbron me istikam prokurorin. O po, zotëri, po, ai i thoshte do ta do të heq këtu se do më 15 herë se do ta them një fjali, nuk mundesh ma. Po bie shkurt me avokatin, se nuk ka minuta, kemi jemi katër veta këtu. Avokati i bie shkurt. Ka blerës ka shitës, jemi ne. Blejmë prokuror gjyqtar, kaq, qofse blien. Jo ne, po nuk i blejmë nga lekët tona. Nuk i blini ju me lekët po tona. Po o zotëri, ti je ti je prokurori, unë jam jam avokati. Unë vi të afroj lek ty. Nuk e pranoj. Po atëherë. Po s'i pranoj pra. E, po s'i pranoj pra. Po, po, po ku është sekseri këtu? Po prandaj kalova dhe ti. Po ku është sekseri këtu pra? Ja më di. A ma gjitha. Tentativë për korrupsion. Tentativë për korrupsion. Ja më janë janë metoda çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Janë metoda ekstra ligjore po. Jo, hetohet, hetohet tash i prokurori? Prokurori që bëri arrestimin? Tani prokurori ka kaluar Tiranës. Nga ana administrative nga në dijeninë time nga avokati. Okej. Bajrami. Po më shpjego pak. Po, ja bëj. Po. Më shpjego një kallëzim penal dhe me shumë gjasë do të ketë edhe veprime, nuk e di se në çfarë sfere për cilën është vepra penale ndaj prokurorit, nëse do të jetë çështje që do të depozitohet në SPAK apo në një organ tjetër hetues, por natyrisht mm. veprimet e një zyrtari të drejtësisë janë kompetencë e prokurorisë posaçme. Ëh, kaq do të thoja sepse. Okej, okej. Megjithëse çështja tashmë është në Prokurori të Tiranës, Zhdima. Unë nuk do të merrem fare me këtë aspekt, sepse do të hetohet, por unë do të merrem vetëm te rasti i vulgaritet ajo e Tiranës. I gjykatëses, e cila i tha atij të avokatit kur po mbronte me kaq shumë dashuri klientin e tij në aspektin profesional flas, duke e mbrojtur e duke i treguar gjykatës që në një masë sigurie ti nuk mund të pranosh çdo fakt ose çdo rrethanë që të sjell prokurori dhe nuk përputhet me realitetin, ajo i thotë fjalinë e famshme o do ta qepësh ose do të përzej përjashtë edhe do të zëvendësoj me një avokat tjetër. Pra, në atë moment, ajo gjykatëse ka cenuar prezumimin e pafajësisë ndaj atij klientit që kishte avokati, Një, ka shembur atë që ne të gjithë presim reformën e famshme në drejtësi që është padrejtësi dhe pothuajse e njëjta ngjarje ka ndodhur edhe në SPAK ku prokurori i SPAK-ut ka sharë një avokat idiot por puna është kjo që avokati bënte lavazh SPAK-ut ë s'doli të thoshte që ato janë prokurorë të këqij me nivel të ulët Se i bënte lavazh prokur avokati dhe këto gjëra janë që na çojnë ne në një situatë kaq shumë të keqe për profesionin tonë. Zotëri, nuk jemi të gjithë të korruptuar. Nuk jemi të gjithë sekserë, edhe nuk do të bëhemi kurrsesi sekserë ndaj atyre të cilët cenojnë të drejtat e liritë e njerëzve. U krye. Faleminderit. Pra, do të thotë që Mos po ata të cilët klient duke thënë këtë. At, po jo nuk kam lidhje unë me se të bëjmë se pse do të bëjmë sekser unë. Një pjesë e njerëzve që janë në papajtueshmëri me ligjin. Jo, unë nuk bëhem kurrë sekser për hallin tim, jo më të bëhem me hallin e tjetrit që vjen në zyrë. Jo, jo, ta them edhe sinqeritet. Okej, edhe unë kurrë nuk e bëj këtë gjë, edhe për hallin tim, jo më për hallin e tjetrit. A të dëgjoj, do të dëgjosh edhe një fjali të fundit për këtë çështje këtu, sepse këtu dole tek neve. Deri para pak ishte tek të skena e të vras të pres. Flasim me ton të lartë jo, po, avokat. Ne ti e di këtu skenë e krimit i trajton të gjitha, krimin, drejtësinë, ligjin. Po mirë, pa meqë se dole te skena jo, pra, edhe na le ta themi po, një fjali më shumë. Patjetër. Biles kam kënaqësinë ta dëgjoj. Atëherë, këtu nuk është qëndron thjesht problemi te ajo që ndodhi. Problemi qëndron tek ajo që erdhi. Ti sot je e mërkur, historia ka ndodhur ditën e shtunë. Iku e diela, e hënë, e martë, e mërkur, ti ke 3 ditë. As KLP, as KLGJ, as ILD nuk kanë dalë në mënyrë absolute me një reagim. Kjo është e turpshme, nuk ke më ça t'i ça emri t'i vesh. Një. E dyta, ka KLGJ-ja nga njëra anë dhe KLP-ja nga ana tjetër, gjënë kryesore që do duhet të bënte është minimalisht pezullonte gjykatësin, prokurorin dhe oficerin e policisë gjyqësore. E pezullonte, unë nuk po i çoj në gijotinë. E bën, prit pyetje, e bën këtë pezullim mbi bazën e asaj se çfarë dëgjoi apo kryhet një hetim? Ja ta shpjegoj dhe atë. Më shpjego dhe këtë. Në momentin kur, ditën e hënë, Prokuroria e Elbasanit e nxorri nga burgu avokatin, duke thënë që këtu s'ka vepër penale fare, pra ky nuk duhet, ne s'duhet ta çojmë as në gjykatë, se nuk shkoi çështja për masë sigurie. Se nuk u çu. Se nuk u çuan masë. Se aty do ishin degjeneru fare. Se aty do, a, fiks, Nuk u çua fare, këtu s'ka vepër penale, atëherë ka dy gjëra, përderisa ti thua që nuk ka vepër penale, zotëri i nderuar, prokurorin që e ke aty, pse nuk e pezullon? Se ti vetë po thua që ajo që ndodhi s'ka vepër penale. Mhm. Tani prokurorin, pse nuk e pezullon? Unë nuk po them ta heqësh nga puna, ta varësh. Ka shpjegim kjo apo thjesht është kështu, kështu u ndërtua kjo reformë, kështu kemi arritur këtë pikë. Ore, lutem, nuk, shiko, mentaliteti. Ligji, janë njerëzit, janë edhe njerëz. Ligji është bërë një lloj për të gjithë. Dëshira për ta zbatuar ligjin është sipas dëshirës time. Tani dhe unë po ta them. Jo. Po mirë më jap. Çmenduri pastaj. Unë u lodha sot. Më dëgjon deri në fund një fjalinë kur i flas më vonë. Mhm. Duhej të OPGJ-ja, sepse ka ndaluar një avokat, nuk ndalohet avokati mor zotëri i nderuar, sepse ne na mbron ligji, më shumë se sa qytetarin. Po, sepse okay? jemi në konflikt na. gjithmonë. Dhe nuk ndalohet me indicie nga OPGJ-ja. Kush është OPGJ-ja? OPGJ-ja ka të vetëm një të drejtë ligjore të ndalojë dikë, cilindo qytetar në Republikën e Shqipërisë me indicie. Kur e shikon duke kryer veprën penale dhe nuk ka mundësi që ta lajmërojë në atë sekondë prokurorin për ta arrestuar. Dhe e bën vetë. Dhe e bën vetë. Është e mban nja 5 orë aty në komisariat. Vetëm po. atëherë. Okej. Po jo kur ngjarja kishte ndodhur ditën e premte dhe këta e arrestojnë ditën e shtunë, masdite. Pra 24 orë më vonë, me indicie. Nëse vetëm nëse ai do të kishte dhënë në ndonjë deklarim avokati, mm -hmm. bëhet kjo ndonjë deklarim që e fajëson veten aty. Po, që nuk edhe aty nuk i komunikohet pa prezencën e një avokati tjetër. Edhe tjetra, nuk ndodh më që të vish e të marrësh ti telefonin tim në Tiranë, unë jam i Dhomës Avokatisë Tiranë, në qoftë se nuk është aty Maksim Haxhia, kryetari i Dhomës Avokatisë Tiranë. Deri në këtë pikë jeni të mbrojtur. Kaq. Okej. Në Elbasan do të ishte Demir Çiftja. Kryetari i Dhomës Avokatisë. Kryetari i Dhomës Avokatisë Elbasanit duhet të ishte aty dhe atëherë është ti duke pasur indicie të forta se telefoni jot do të ishte vepër, do kishte krim brenda. Dhe të gjitha këto për mendimin tim. Telefoni ti u mor, nuk nuk ka një proces verbal, a është bërë këqyrja? Po fare, më fare, e ke E kanë kthyer sot kthyer, po, po, po çfarë ke bërë gjatë po, kësaj kohe? Po mi ma unë kam gjithë drejtën e Zotit, po të ma kishin marrë. Mua unë do t'i hedhja jo në gjyq tani se do i them unë aty kam fotot e kalamajve të mi. E qartë. Po. Fotot intime. Po, ku e personale? Çfarë do lloj më gjëra personale që i kam unë në telefonin tim? Ku si ku është e drejta më, ku është privatësia? Po çfarë e mati më të nxjerr tani, kush je ti më? Dhe ajo për të cilën po dua të flas dhe një herë tjetër, ta kuptojnë njerëzit. Ajo si prokuroria Fratër. Si është e mundur më jo, zotëri i nderuar, që kryetari i KLGJ-së, zoti Ilir Rusi, kryetarja e KLP-së, Mirela Bogdani, nuk dalin, nuk kanë guxim, ishte dje në në komisionin dhe është do ta shikojmë ne ta hetojmë çështjen. Po s'ke turp? Okej. Okej avokat, besoj të lamë ti thoje të gjithë ato çfarë pate për të thënë, ndoshta me pak vështirësi, ka shumë për të thënë, Leonard Garaj ka gjithmonë shumë për të thënë. Një çështje tjetër për të cilën ne do të besoj Zhllima u krye me këtë. Jo, unë e kam thënë tek ju, jemi te Kushtetuta 1976, ku bën pjesë SPAK-u, sipas nenit 104 të kësaj Kushtetute, ku mbi të gjitha është prokuroria, si ajo e zakonshme dhe ajo e posaçmja. Okej, okay, faleminderit, faleminderit, faleminderit Zhllima. Ne kalojmë në një tjetër çështje, do të ndalemi sërish tek gara në SPAK, duket se tashmë kanë ngelur dhe pak kohë nga përzgjedhja e le të themi e emrit i cili do të marrë drejtimin e Prokurorisë së Posaçme pas përfundimit të mandatit të Dumanit në dhjetor të këtij viti. Të lutem regjia siglën dhe rikthehemi për diskutim. Fatjon, ç'po ndodh në SPAK me këtë garë? Katër emra? Kush është më i favorizuari? Kush po goditet, se kemi parë dhe dhe lajme? Shpëtimtarët e fëmijëve tanë janë futur në një proces të ethshëm ë për të zgjedhur kryeshpëtimtarin dhe ky proces i ethshëm shoqërohet natyrisht edhe me lobime të fuqishme u pranuar nga kryetarja e KLP-së. Kjo nuk mund të besoj fjalinë, i qeni atë shpëtimtar se është e pavlerë. Nuk, po, mos mos talleni kam drejtën të them mos u tallni me publikun. Jo, jo, ai s'po tallet, është çështje. Jo, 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 nuk e. Mirë, është një lloj referencë. Katër njerëz të cilët kandidojnë, ë? Po, po tani më lejo por të pasaj më. Është kjo, sa shumë kam qesh. Okej. Dhe po maj. Jo, pyetja që të bëra aty ishte e tha jo zonja Bogdani që po pranoi lobimet. Se u pyet në diku në komision. Nëse okay. kishte problematika në garën për SPAK. Shiko tani të kthehemi te notat. Ka lobime pra. Të kthehemi te notat okay. serioze se unë nuk kam fëmijë akoma dhe okay. ata nuk janë shpëtimtarët e fëmijëve tanë. Ah, okay, dhe po ndryshojmë. Ka një për, ka një ka një, një gjë të ethshme që unë nuk e kuptoj kur do duhej të ishte. E gjitha proceduriale. Ka emra të veçuar prokurorësh që po leçiten, po edhe po denigrohen, por edhe po sulmohen. Ka të tjerë që po përkrahen, por historia ka treguar se me vullnetin e padishahut dhe nga përtej oqeanit, do të jetë natyrisht edhe drejtuesi i ardhshëm për 3 vite i prokurorisë së posaçme. Po ka, ka një gjë sepse padishahu që i referohesh besoj ë, ndoshta në këtë në këtë në këtë rast, ndoshta kryeministri dhe përtej oqeanit mund të ketë dhe një konflikt në këtë histori, kështu që e mbani mend se sa u konfliktua mm -hmm. me Yuri Kimin? Nam, një, një konflikt trigi, mediatik. Si ishte ajo trigu një konflikt i i i i i Tigri 1, Trigi 3. E mbani mend para 3 vitesh. Patjetër, Rama i po. përgjigjet Kimit, Kimi. Po ishte Tigri 1, Tigri Jo, nuk është histori tjetër ajo me Yuri Kimin. Po, po nuk besoj që është është histori tjetër e emërimit të asaj aty. Është tjetër tjetër histori, Zhlima. Procedim penal kjo e tij. Ah, është, po thjesht po e zvarrisin thjesht, ë. Dhe u, u pa qartë se çfarë ndodhi aty po, dhe vetë po, anëtarët po. e KLP-së mbetën të drejt diku të po. Dale, Zhlima, të lutem. Të lutem Zhlima se. Po fal se Jo, jo, Zhlima, të lutem. Po nuk mund të dëgjoj këtë gjë. Jo, do ta dëgjojmë sepse Fatjoni është një nga gazetarët prej jo, shumë vitesh i cili sigurisht raporton për drejtësinë dhe kur flet dua ta dëgjoj. Ato ngjarje që raporton Të lutem ta mbajmë, jo vetëm sa ta mbajmë serioze. Kur të vijë fjala për ty ndoshta mund t'i japësh ato, por do doja që ta bëjmë diskutimin serioz për zgjedhjet. Po jap edhe mendim. Të bie. Po. Shiko. Drejta jote. Gjithçka merr fund në Pra po thua që ka lobime, ka dhe anatemime pra ka sulme ndaj prokurorëve të caktuar që mund të jenë sulme mediatike, mund të jenë sulme të brendshme, por sigurisht ka dhe përkrahje. Në këto kushte jemi. Po. Kush është emri që po sulmohet, kush është emri që përkrahet? Po, për shembull është është rritur fushata, sidomos mediatike, e sulmit ndaj prokurorit Klodian Braho. Ka patur një fushatë gjithashtu deri diku të fortë edhe ndaj prokurorit Elvin Gogaj që i kanë përmendur shkollën e magjistraturës dhe rikthimit për ndjekjen e një viti të shkollës, ndërkohë që KPA-ja tha që është i pakorruptueshëm në mënyrë të formës prerë, përfundimtare, mm -hmm. është ka integritet profesional etj etj. Dhe natyrisht janë katër kandidatë. Po. Ë njëri prej tyre do të zgjidhet drejtues i SPAK-ut. Unë e shoh deri diku atë gjuhën që po përdoret ndaj Brahos edhe si një çështje të lidhur me dosjen Toyota Yaris. Ndoshta Braho është treguar dhe po pa, po shpaguan gjynahet e veta me atë dosje. Pse ç'ka bërë? Ka. Sepse perceptimi publik për atë dosje është që nuk i ka shkuar deri në fund. Pavarësisht se ka një sër, po, është ndarë si çështje, është ndarë në procedime, ka të tjerë po. persona, ka të tjerë persona në hetim, por po, meqë na sollët edhe zotin Berisha në artikulimin publik që ka mbajtur sidomos tek paraqitjet e tij në në SPAK, ku ka përmendur Taulant Ballën, ka përmendur një një sërë eksponentësh krimi që ndikojnë në ndërlidhje mes politikës, mm -hmm. gjyqësorit, prokurorisë, krimit të organizuar, të shkrirë edhe të medias. Mm -hmm. Dhe janë denoncuar nga zoti Berisha, por janë pjesë edhe të fashikujve të SPAK-ut që për një pjesë është ndarë procedimi dhe ndoshta kjo mbajtja në ajër e këtij procedimi është kthyer edhe një bumerang për situatën ku ndodhet Braho momentalisht që as nuk bën dot veprime për këtë dosje. E në, në këndvështrimin tim, gjithnjë, duke qenë se është shumë pranë datës kur do të bëhet votimi në KLP, Por, por edhe unë e shoh gjithë këtë ushqyerje ndaj tij edhe të lidhur me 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 veçanërisht këtë dosje. Por është edhe dosja 5D e tjerë me radhë. E qartë. Do ta shohim, do ta shohim unë njëri prej të katërtve është, do të jetë drejtuesi i prokurorisë së posaçme. Unë nuk nuk shoh se ndonjëri prej katër emrave do të bëjnë diçka të jashtëzakonshme për 3 vitet e ardhshme, Shqipëria do të jetë e njëjtë, ne do vijmë të, edhe të debatojmë, të ngremë pikëpyetjet tona dhe kritikat tona që natyrisht duhen dhe janë të domosdoshme, edhe për mënyrën se si funksionon sistemi i drejtësisë, do flasim edhe për dekonspiracione, do flasim edhe për lëshime, do flasim edhe për veprime ekstraligjore dhe të përndjekjes së personave që dalin kundër rrymës apo që prishin balancat politike etj me radhë. Zhlima i dëgjove këto që po citonte tani së fundmi? Në datën 18 dhjetor shqiptarët do mendojnë se do të jetë një kryeprokuror i ri apo e re, se është edhe një grua, mos gaboj po, zonja kandidate. Po, Doloreza Doloreza Musabelliu, po. Unë them që ai i cili do të kandidojë dhe do të marrë drejtimin e prokurorisë së posaçme. Ka një detyrë. Në rast se arrin, mirë. Në rast se nuk e arrin, do jetë njësoj si zoti Dumani. Cila është detyra? Të marrë sipas nenit 287 të Kodit të Procedurës Penale, regjistrin që ndodhet aktualisht në Kryeministri dhe thjesht zoti Dumani ka stilolapsin dhe vendos emrin dhe të personit të cilit do të kryhet një masë sigurie. Çfarë regjistri? Kjo nënkupton regjistri i referimeve të veprës penale. Që thotë ai regjistër ndodhet në Kryeministri. Ai regjistër është aty dhe pikërisht dikush nga këta që do të emërohet duhet të bëjë një detyrë dhe misioni është i vështirë. Të shkojë ta marrë atë regjistër që është në kryeministri dhe ta çojë te institucioni kushtetues që është SPAK-u. Në rast se duam të futemi në shinat e kushtetutës. Ç'do ky regjistër aty? Po, Ai po, po ta thotë në mënyrë fig... Jo, jo, po mirë pra, mirë. Po më po, më shpjego pak. Çfarë figurative të, të lutem? Të lutem. Jo, rasti konkret është kjo. Figurative unë s'mund të la jo, kaq në ajër avokat. Jo, jo, me sa po kuptoj unë, Rama thotë ka një regjistër të personave që duhet të jenë subjekt i SPAK-ut. Patjetër. Edhe SPAK-u duhet dhe SPAK-u pak, prandaj dhe SPAK-u e merr atë regjistrin sipas bëhet thjesht transferimi i atij të regjistrit. Dhe atë duhet ta bëjë prokurori i ri. Në rast se ai prokuror është i aftë dhe don të japi atë që duhet tek populli shqiptar, të drejtën dhe të vërtetën gjatë hetimeve dhe jo të bëjë statistika afërmendësh që u përmendën ndaj një institucion që është në kush në kuvend që tha afërmendësh ose më më fal te këshilli i prokurorisë për të bindur ata të cilët e kanë emëruar e kanë zgjedhur edhe përzgjedhur zotin Dumani, fjalinë afërmendësh është ajo që pikërisht ekziston në kryeministri, blloku, regjistri. Pra, nga 2022 mos gaboj, deri më sot, ai bllok ndodhet në kryeministri. Faleminderit Zhllima. Leonard Karaj, ç'mendim ke për kreun e ri të SPAK, drejtuesin apo drejtuesen që do të marrim ka porosi amerikanësh apo jo dhe ky regjistri që po përmendte në mënyrë figurative Zhllima e ka kryeministri emrat në dorë se kush goditet apo jo. Zhllima thotë që nuk është figurative. Jo, nuk është. Aty është. Ti ashtu mendon, po, gjithsesi e drejta po jote. Tani, po ta kujtoni para 3 vitesh ku bëheshe përplasja, zgjedhjet në SPAK, Dumani kundër Edvin Kondilit, kishte një... Ka qenë edhe Adnan Xholi, kandidat. Po, po përplasja ishte midis Dumanit dhe Dumanit dhe Kondilit dhe Kondili ishte personi të cilin domethënë E perifrazonin më së shumti rrjetet e majta të maxhorancës në pushtet dhe ndërhyrja e ambasadoresës asokohe ka qenë pikërisht për këtë arsye sepse u bë goxha problematike edhe në media emri i zotit Kondili. Dhe erdhi që zoti Kondili humbi. Tani uroj që të mos jetë e njëjta histori dhe për zotin Klodian Braho, sepse emri i tij gjatë gjithë kësaj periudhe kohore është përmendur për keq, jo për mirë, ë edhe për shkak domethënë të implikimit të tij, ndoshta s'e ka menduar pa dashje, me një anëtar të KLP-së, zotin Zeqir Hoda, duke qenë se ai ka qenë një nga personat që ka votuar pro futjes së djalit të Zeqir Hodës në BKH. Ditmir Hoda. Dhe duke që, dhe si e tillë, i bie domethënë që të ketë një konflikt të pastër interesi dhe tek votuesi. A është emëruar djali i zotit Hoda? Po, është emëruar. E keni të sigurt? Po. Dhe i bie domethënë që të jetë një pjesë e, e personit në fjalë, i bie domethënë që të jetë në konflikt një lloj konflikti interesi. Po. Për ta hequr këtë përgjegjësi nga nga vetja, ndoshta Klodian Braho asokohe, para pak kohësh, ndoshta nuk e kishte menduar që do kandidonte, por në qoftë se e ka menduar të kandidonte, do duhet ta kishte hequr veten nga ai komisioni që emëroi, se nuk emëroi vetëm zotin Ditmir Hoda, po dhe persona të tjerë në BKH. Pra kjo është e para. Dhe përtej kësaj është përfolur si një person, kush ka dashur që t'i bëjë lobing, brenda apo jo, në media, si një person i cili e duan amerikanët, se ka bërë këtë apo ka bërë atë. Unë nuk i besoj këto përrallat me amerikanë, sepse këto përrallat me amerikanë ishin ato të cilat bënin edhe në 2022 dyshin, e njëjta histori edhe e njëjta gjë. Unë kam një besim tek vetja ime dhe e shikoj domethënë që në këto katër kandidatura, kandidatura e zotit Adnan Xholi, për mendimin tim, është më e mira, për mendimin tim është më e mira, madje nuk do hiqja këtu edhe zonjën Musa, Musabelliu, e cila... Përgënjeshtroj avokat deklaratën e sapo bërë nga ju dhe mm. media që të caktuara që e kanë marrë si referencë vendimin e për emërimin psio, psio Intervista e strukturuar me gojë. Po? Me kandidatët për hetues financiar mm -hmm. në sektorin e hetimit financiar do të zhvillohet ditën e enjte, datë 23.10.2025. Në godinën e Prokurorisë së Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar, kandidatët kandidatët do të njoftohen individualisht për orën e caktuar për zhvillimin e intervistës. Ajo çfarë ka ndodhur këto ditë me largimin e këtij emri, e them sinqerisht ta them këtë radhë, se kam bërë ironi disa herë, sepse qëndrimet e mia publike dihen për strukturën e posaçme antikorrupsion, por kur bëhet diçka e padrejtë, unë i them e padrejtë edhe pikë, sido që të jenë. Si, ashtu e mendon ti që është e padrejtë? Sa është data sot avokat? Data sot është 22 e mërkurë. I 10 është? I 10 jemi, po. Nesër Atëherë, ta konfirmojmë. Pra, këtu është edhe djali i bie që do të jetë djali i zotit Hodaj. Që ende nuk nuk është emëruar. Pra. Hoda. Hoda. Mhm. Zeqir Hoda. Okej, atëherë këtu është këtu është kandidati. Ata duhet të kenë përgjigje tani. Po. Atëherë Ditmir Zeqir Hoda po, është i gjashti dhe do të thotë që ende nuk është kryer, është kandidat. Është kandidat. Okej, nuk është emëruar. Mbaroj fjalinë. Klodian Braho dhe asnjë nga anëtarët e komisionit nuk e kanë dhënë ende firmën e tyre, nëse ky person do të jetë hetues financiar. Një. Mhm. E dyta, në mbledhjen e KLP-së të zhvilluar ditën e hënë, mos gaboj, mhm. në orën 10, mhm. Zeqir Hoda ka bërë një deklaratë. Nuk e shoh veten përgjegjës në lidhje me këtë situatë, por duke qenë se është hapur një debat publik e mediatik për këtë çështje, për momentin unë dorëhiqem nga votimi për të kaluar dhe miratuar listën e katër kandidatëve për kryetar të SPAK-ut, derisa edhe unë ta sqaroj vetë pozitën time, por edhe Këshilli, ku unë jam njëri prej anëtarëve të tij, të dalë me një qëndrim se çfarë qëndrimi duhet mbajtur për këtë çështje. Pra, në këndvështrimin tim, është një informacion dashakeqës për një nga kandidatët e SPAK. Unë e kam shumë inat Klodian Brahon, edhe tani e kam prodhuar një... S'kam gjë me ty. Po, jo, jo nuk e thotë. A, ma, apo, e, jo, jo, e the, unë, ndoshta kur nisa kështu, po, për, po, për faktin se po, po, sepse the, po të përgënjeshtroj. Po. Nuk the po përgënjeshtroj. Po të, do të thotë me mua. E shikoj, po, unë thash me ty dhe me gjithë me, pra, me po, gjithë ne bëjmë debat tani, baj bashkë. Unë shqipen e kam shumë të fortë. Ishte gjë e pasaktë ajo që tha. Shqipen e kam nëse u prekët nga artikulimi. Jo, s'u preka fare, unë nuk prekam, unë kjo gjë e thjeshtë. Ajo që tha ishte gënjeshtër. Nardi ka që çpari prekur. Ajo ishte gënjeshtër. Nardi ka që çpari që s'po e mban. Ajo ishte gënjeshtër. Ta lëmë të flasi tash Gjino. Ishte në kontekst biseda. Ju tha që ka Braho ka firmosur. Okej, okej. Domethënë është një lajm që u përgënjeshtrohet për gjithë rastin kështu. Pra, në qoftë se ndjesë shumë, në qoftë se Klodian Braho do ta firmos emrin e zotërisë, po? edhe Zeqir Hoda do të votojë në Këshillin e Prokurorisë. Për këtë lloj kandidati të votojë, edhe sikur të mos votojë për Brahon, se vota mos gaboj është, jo mos gaboj, por është e hapur, bëhet me ngritje dore. Zeqir Hoda do të votojë në atë mbledhje këshilli. Hmm? Do të jemi pari, do vim prap me, pas ashtu edhe çfarë nuk do t'i bëjmë të dy bashkë. Po jo, s'kam nevojë fare ti. Pra, jo, jo për gjë, jo për gjë, po është jo, nuk qëndron. Okej, nuk qëndron. Nuk jo, në qoftë se jo nuk qëndron. Në qoftë se Braho e voton. Pse ju mendon se ka shtet së drejtës këtu ne po, po luftojmë për shtet së drejtës. Kaq fjalën kam avokat. Po sa ti marrim, jo, ta sqaroj këtë pozicion. Sa ti, okej, e kuptuam, e kuptuam, domethënë në qoftë se në qoftë se Braho do të firmos për hetues financiar djalin e Hodës dhe Hoda do votojë për Klodian Brahon, Kjo është aferë. Okej. Përderisa fakti nuk ka ndodhur, nuk është asgjë apo. Okej, përfundoi një Gjinaj, faleminderit, faleminderit, përfundoi. Atë, përderisa fakti nuk ka ndodhur, unë s'e kuptoj domethënë se se prap të kthehem te ajo pse të djeg miza. Nëse fakti nuk paska ndodhur, ky Zeqiri pse paska dalë? Nëse fakti nuk paska ndodhur, pse dalin këto? Po pyesim Zeqirin se unë s'e di. Po, më pyetin Zeqirin tani, unë s'do të merrem me Zeqirin, apo se po më çudit. Po po interpreton ato që thashë unë, nëse fakti s'ka ndodhur, nëse Po a ka dalë Zeqiri më burr pa di pa di. Po pra, atë nuk nuk e shoh të arsyeshme tha. Në qoftë se por, ore, në qoftë se marr si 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 zgjedhje individuale. Në qoftë se nuk kam jam i pastër i ndërgjegjen në ndërgjegjen time, unë nuk shkoj të përgënjeshtroj asnjë gjë. Jam i pastër dhe thuj çfarë dush për mua. E di Zoti lart se sa i pastër jam. Po po flas. Kaq e thjeshtë është. Okej. Tani në rasti konkret, përderisa ta thotë dhe kryetarja e KLP-së që aty po bëhen lobinge, dhe kjo nuk është ndonjë hata e madhe, nuk është ndonjë çudi në në këtë vend, se e dihet 11 veta janë ata. Çfarë do bëjnë? Janë katër kandidatë. Do ketë aty luftë për t'u për t'u marrë në atë histori. Po përtej kësaj, Unë e shikoj me syrin tim dhe them, midis këtyre të katërve unë do kisha dashur, po të isha unë votues, do do votën time do ja jepja midis o Dolorezës ose Adnan Xholit. Po kjo është thjesht perceptim. Personale, është personale. Personale. Po pse Leonard Dhe mua nuk më ndryshon. Pse thua një nga këto katër emra? Unë për shembull do t'ia jepja votën Behar Dibrës. Po ai s'kandidon, S'kandidon, kandidoi. Domethënë, në rastin konkret avokat. Në rastin konkret, midis këtyre emrave zgjodhi këta dy. Do t'ja jepja dikujt tjetër që kam ke shok ore, gjithë ditën, po as ai s'kandidon. Tani çfarë do të bëj unë ti? Ke informacione të forta. Jo, emrin s'do ja nxjerr kurrë, po. Zhdima, diçka për të thënë për ta përmbyllur për këtë, sepse kam dhe një çështje të fundit, do flasim vetëm pak minuta për ç'po ndodh me aeroportin e Vlorës, sepse ka një paqartësi. Atëherë nuk kam çfarë të them. Nuk ke çfarë të them, do të flasësh për vetëm vetëm atë regjistrin ta marrë dikush nga këta, po është i zoti nga kryeministria, këtë them unë. Unë them se regjistri është akoma në SPAK. Mirë, të lutem regjia, do të kalojmë me sigël për diskutuar dhe çështjen e fundit për sa i përket koncesionit të aeroportit të Vlorës, që duket se ka nisur një përplasje e madhe dhe një debat mediatik midis dy investitorëve, tashmë Behgjet Pacollit, i cili zotëron kuotën më të madhe të investimeve në këtë investim, pra në aeroportin e Vlorës, po ashtu edhe një tjetër, le të themi bashkëortak, po se çfarë ka ndodhur, unë kryesisht do ta bisedoj këtë çështje me dy avokatët për të kuptuar pak më shumë ndoshta mbi atë se çfarë ka ndodhur. Siglën dhe rikthehem. Mirë, unë besoj është një çështje e cilën do do ta nis sërish bisedën me Leonard Karajn. Ë avokat, tani shkurtimisht, ë shkurtimisht, që mos të kemi nga ato tensionet. E kam seriozisht, mos të kemi nga ato tensione që mos të ndërprit, ç'po ndodh me aeroportin e Vlorës. Preken xhepat e qytetarëve shqiptarë apo jo? Në të gjithë koncesionet e qeverisë shqiptare, sidomos të nga 2013 e këtej, se u ndryshua në 2013 andej koncesioni ishte tjetër gjë, dhe në 2013 e këtej është totalisht tjetër gjë, që ta kuptojnë shqiptarët, deri në kohën kur qeverisej nga Sali Berisha, Sali Berisha të jepte pronën e shtetit dhe thoshte zhvilloje ti me lekët e tua. Okej. Kurse nga 2013 e këtej Edi Rama të jep pronën e shtetit, thotë t'ja dhe unë lekë ty dhe m'i jep ti pas një X vitesh, domethënë. Kjo është Për sa vitesh koncesioni, okay. Para sa vitesh është koncesioni. Kjo është historia e koncesionit. Dhe edhe ky ky koncesion është motamo kështu. Zoti Behgjet Pacolli nga ana tjetër ka thënë domethënë që janë të gjitha paratë e mia të investuara aty. Po, janë paratë e tija, por me një kosto dhe me një kontratë e cila ka ca limite të cilat kanë të bëjnë me xhepin tonë. Për shembull, të tipit, në vitin e parë, të dytë apo të tretë, koncesioni ose aeroporti i Vlorës duhet të bëjë tot le të themi përfitime, 9.4 milion euro përfitime. Se në rast se nuk e arrin këtë kuotë, atëherë subvencionohet nga shteti. Të ndihmon reagimi i Pacollit për ta kuptuar? Po, jo, nuk Okej, ndërtimi i aeroportit financohet tërësisht nga koncesionari, kontrata e koncesionit parashikon vetëm një garanci minimale të pasagjerëve, një praktikë e zakonshme në marrëveshje të tilla ndërkombëtare. Po, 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 nuk është një garanci minimale tani sa na çuditë, ka dy garanci shumë të forta aty tani. Po po këtë shpjego, prandaj të thash, pra këtë fakt ky shpjegoi ti tani. Po prap fillove të më ndërpresësh për çdo gjë mor burrë, ça ça je paske çfarë sonte. O zotëri, po është reagimi i Pacollit që kërkon një minimum pasagjerësh, pra po, thash të ndihmon kjo dhe ta tregova. Jo, nuk më jo, ndihmon fare. Shpjegoje tani. Nuk më ndihmon fare. Shpjegoje. Po të shpjegoj kontratën, duro. Okej. Kontrata ka dy gjëra të cilat nuk janë aliene, ndodhen në të gjitha kontratat koncesionare. Por ama shqiptarët duhet ta dinë, është kjo e para, i cila ka një minimum në për vitin e parë, të dytë apo të tretë dhe më tej, dhe ky minimum në rast se nuk arrihet 9.4 më duket ose apo 9.6, do duhet që të dalin nga buxheti i shtetit nga taksat tona. Okej? Okay? Një, e para dhe ka një kusht tjetër që këto e kanë pothuajse të gjitha kontratat koncesionare edhe në vendet e tjera europiane, kur ndryshon politika qeveritare. Dhe këto kjo vendoset në kontratë thotë në rast të politikat qeveritare ndryshojnë dhe bëhet e pamundur ndryshim ose mbarëvajtja e kësaj kontrate për X deri në përfundim dhe më tej, ne kemi të drejtë t'i drejtohemi arbitrazhit të Londrës në rastin konkret. Prandaj shteti shqiptar në të gjitha kontratat koncesionare gjatë gjithë këtyre viteve i ka humbur, nuk kemi fituar një. Të gjitha i kemi të humbura, pikërisht për këtë arsye. Në rastin tjetër është kjo. Këtu kanë qenë tre kompani. Një kompani e zotit Behgjet Pacolli, që ka pasur 58% të aksioneve. Okej. Një kompani turke, e cila ka ndërtuar edhe spitalin e Fierit, ka pasur 40% të aksioneve, dhe një kompani tjetër e Valon Ademit, e cila ka pas 2% të aksioneve. Kështu ka qenë e ndarë. Kompania turke është futur në koncesion sepse kompania e zotit Behgjet Pacolli dhe kjo kompania tjetër e vogël e Valon Ademit nuk kishin ekspertizë për të ndërtuar aeroport. Dhe kjo kompania turke ishte e detyrueshme që të futeshe, se ndryshe, domethënë, ti S'merr nuk koncesioni. Po, pra ti je shofer, po s'ke patent. Okej. Patentën do ta marrësh nga unë. Dhe kjo ishte historia e kësaja. Okej. Dhe shteti shqiptar ishte është garantuesi i kësaj historie. Dhe në kontratën koncesionare shkruhet dhe për 2 vite, është me ditë aty, 240 ditë. Për 240 ditë nuk lejohet që të bëhet ndryshime midis ortakëve. Pra nuk lejohet që Yda t'i shesin Pacollit apo Pacolli Ydës apo Pacolli Valonit e me radhë. Aksione me njëri tjetrin. Dhe në të gjitha rastet, kur do ndodhi një gjë e tillë, do duhet merret miratimi i koncesionarit që është shteti shqiptar. Kjo gjëja ka ndodhur? Për ta të do duhet të shpjegoj. Po do pyetje do të bëj unë. Po ashtu. Tani çka ka ndodhur? Kjo gjëja shitja aksione, shitja aksione 40% nga Yda tek Pacolli po? për 4700 euro, se është dhe tallje tani për ta marrësh në në një Sa një Toyota Yaris. Ha? 4700 euro janë shitur Toyota Yaris. Dhe kontrata kontrata e shitjes këtyre nuk është depozituar fare në QKB. Ka ndodhur brenda këtij 240 ditëve? Jo, nuk ka ndodhur brenda këtyre 240 ditëve. Sa ishin ato ditë? Okej. Dhe kjo kontratë, po të them dhe tjetër, nuk ka shkuar në QKB. Pse nuk ka shkuar në QKB? Sepse po të shkonte në QKB, do dilte e zhveshur nga kontrata bazë, e cila vinte kushte. Ti nuk mund ta bësh këtë marrëveshje. Shitjen e aksioneve ë pa kaluar ky afat ligjor. Okej. Ashtu. Dhe për më tepër, Shteti shqiptar në këtë koncesion ka qenë, le të themi deri tani, ka qenë, ose deri dje më mirë, ka qenë ka thënë neve s'kemi punë dhe kjo është një problem midis ortakësh me njëri tjetrin. Sot zoti Berisha nxori një dokument që për mendimin tim ishte shterues, sepse tregoi që Belinda Balluku e kishte firmosur me dorën e saja, në shkelje të ligjit koncesionar që ajo vetë e ka bërë, se qeveria shqiptare e ka bërë atë, për shitjen e aksioneve midis kompanisë turke dhe kompanisë së Behgjet Pacollit. Tani këtu më, si të thuash, quje edhe më më të më të vrarin ekonomikisht apo më të të thjeshtin është Pacolli, jo se ka marrë pjesën më e Luanit. Pacolli tani pretendon 98% të aksioneve dhe 2% Valon Ademi. Pastaj pas kësaja është dhënë është marrë nga konsorciumi, është marrë një kredi 100 milion euro. Dhe këtu ngrihen fabula e gjithë historisë, sepse kur ti e ke përfunduar pothuajse, apo për t'i vlosjes bë, cila është arsyeja që ti kërkon 100 milion euro për një punë të pa të mbaruar? Ah, okay. Dhe për më tepër, janë ngritur historira sepse kompani kjo të 100 milion euro janë dhënë nga një person i cili në të shkuarën e vet është rus dhe ka pasur lidhje me oligarkinë ruse. Dhe se aeroporti është vënë si kolateral. Si kolateral. Po pra pikërisht për këtë arsye. Pra këtu është gjithë historia. Dhe vënia e aeroportit infrastrukturë kritike apo rëndësisë së veçantë një shteti si nuk le, është e lejueshme. Është e është nuk është e lejueshme. Tani këtu e gjithë historia, kjo nuk është një përplasje e thjeshtë midis dy aksionerëve. Po, është shteti edhe. Ha. Këtu është shteti në mes. Që mund të jetë që shteti vetë shteti ose zëvendësi i shtetit. Po, okay. Dhe e fundit fare dhe mbylla këtu. Dhe turpi më i madh këtu është që për këtë gjithë këtë histori këtu ka një vendim gjykate për sigurim padie. Cili është ai gjyqtar? Nuk unë e di kush është gjyqtari, po s'dua të ta anatemoj tani në rastin konkret. Lëre pa emër. Si mundesh ti të japësh një sigurim padie pa kërkuar anë, kontratën? Ore, është zbatu kjo kontratë që të japun sigurim padie për këtë? Është depozitu kjo kontrata e shkëmbimit të aksioneve në QKB? Se është detyrim ligjor më të çosh në QKB. Atë është merr fuqi ligjore. S'është bërë, po si e jep sigurimin e kontratës? Çudira shqiptare po më thua. Jo, çudira shqiptare, ma made in Albania. janë për Netflix. Ja. Okej, për ta përmbyllur Zhllima, Atëherë unë jam dakord me kolegun, e tha shumë sakt, shumë qartë, analizoi nga ana ligjore, jam shumë dakord, por unë do them anën tjetër. Që është? Si e mendoj? Nga ky moment që me të drejtë e tha gjithë faktin, gjithë rrethanat e faktit, nga ky moment Çdo person që ka ndihmuar qeverinë aktuale në zonën ose më mirë në fushën e pushtetit ekonomik, që përfshihen ata të cilët kanë fuqi financiare, ose edhe ata të cilët janë, quhen edhe oligarkë në gjuhën popullore, do të kenë një sulm të paimagjinueshëm. Që do të thotë nga tani e tutje, Ti mund të kesh objektin e rastit të hetimit në Vlorë, por ty të procedon Prokuroria e Tiranës. Ti mund të kesh një konflikt me pushtetin ekzekutiv dhe menjëherë të regjistron menjëherë të regjistron në regjistrin nëpërmjet Këshillit të Ministrave pra Kryeministrisë SPAK-u. Pra, duke e kapur dhe duke vendosur në një. fushë ose në një skemë të gjithëpërfshirëse, unë shikoj qartazi që tani e tutje kush ka bashkëpunuar me Edi Ramën në në fushën e biznesit flas në këto PPP të famshme, do procedohet penalisht. Pse? Se vjen momenti që t'ju përdori dhe thjesht tani ju çon BKH-në te shtëpia juaj. Sepse ishte mjaft kjo. Dhe kjo është hera e dytë që ndodh me Pacollin. Bravo. Përpara disa vitesh, Pacolli ka pati blerë një televizion këtu në Shqipëri. Po. Pati blerë një televizion. Nuk duhet të them dhe emrin. Okej, jo, lëre pa emër, të lutem, sepse- Erdhi, firmosi kontratën, u paraqit avokatët e tij te dera e televizionit, i thanë ata stop, tha nuk do hysh në televizion. Pse? Ti je tha pronari i televizionit, tha, po drejtimin e televizionit e ka ai që është pronar në Francë. Pra, Okej. shteti Që ta kuptosh një çikë më mirë. Okej, besoj e mbyllim. Ë, avokat Gylsen Zhllima të falenderoj shumë. Ju falenderoj unë për ftesën. Kolegu im i mirë, Fation Gjina, i vlerësoj kohën që gjetët, pas gjithë këtyre angazhimeve gjatë ditës, ditë intensive që të bashkohesh në skenë krimi dhe sigurisht një falënderim veçantë kam për avokat Leonard Karajn, e kam veçantë për për nervat, për për durimin edhe për mënyrën se si e, e arrin ta menaxhosh debatin. Pavarësisht të gjithave ja menaxhon. Mirë, shikues të nderuar, kjo ishte gjithçka që ne kishim përgatitur për këtë episod ku u ndalëm në disa çështje sonte për shkak ndoshta edhe i paneli më zgjeruar për të prekur pak nga të gjitha dhe për, për të kuptuar shumë sigurisht edhe nga krimi, por nga ligji dhe nga drejtësia. Mirë, ne bashkë do të shihemi të shtunën në të njëjtën orë në orën 21. Bashkë natën e mirë.